Në dita jonë do t'imi bashkë edhe sot në këtë të premte prej orës 7 deri në orën 10 të paradites për të parë bashkë. Të gjitha temat që kemi përgatitur për sot, ftuari tan, por edhe rubrikat tona që nuk mungojnë kur, jam bashkë me Aulona Mingën sot edhe të shojmë pak nëse lutjet na janë dëgjuar. Mirëmëngjes Aulona. Mirëmëngjes. Okej, okay, bukur. Ja, paska ardhur zëri. Tal nga dash me pak dëshirësi, por jam. Ja, po nga dihesh përmirësim shumë i dukshëm, kështu që mirë se erdha Aulona. Në përdorim gjithë ato ritet, ritualet e mëngjesit. Çfarë bën pak, se jam kurioz. Po avuj me dafin, po një lloj gargare që nese. qetësi, këto shahal. Propolis. Kam qenë në ekspozicion të mamit, kështu në mënyrë çfarë bën, çfarë më thoshte, e kam bërë dhe ja ku është rezultati. Kështu që dëgjojeni mamin gjithmonë zonja dhe zotrinë se ata që e kanë janë me fat Aulona. Këshillat janë gjithmonë të vëra, por që ju tregojmë tani pa humbur kohë titujt më të rëndësishëm që kemi përzgjedhur për sot, temat që do të flasim, kështu që ndiqeni. Në fillim të sulmit në shkallë të gjerë të Rusisë ndaj Ukrainës në shkurt vitit 2022, disa analistë parashikuan rënjen e Kievit në duar dhe forcave ruse brenda 3 ditësh, por kjo nuk ndodhi. Ndërsa lufta hyn vitin e 3, presidenti rus Vladimir Putin po përpiqet që dështimin fillestar të ushtrisë ruse ta shndrojë në një avantazh duke shpresuar tek zbeja e ndihmës perëndimit për Ukrainën, ndërsa Moska vazhdon trysnin ushtarake në vijat e frontit. Me profesor me të lirë Memën do të bëjmë një analizë të kësaj lufte që duket se finalen e ka të largët. Shqipëria që nuk njohim sot nuk është më një sfidë. Në mundësit për shkuar nga skaj më jugor deri në verit janë të shumta. Destinacionet janë pasuruar pasi ato shkelen gjithnjë më shumë nga udhëtarët profesionistë. I tillë është Fation Plagu i cili prej shumë vitesh zbulon destinacione të reja për ata që kanë pasion turizmin. Fation Plagu është sot një nga njohësit më të mirë që kemi të Shqipërisë turistike. Vigjiljet fundjavës do t'ju sugjerojmë juve disa nga këto destinacione. Në orën 9:30. Rusia refuzon hetimin ndërkombëtar për të përcaktuar shkaqet e vdekjes misterioze të opozitarit Aleksej Navalni. Zëdhënës i Kremlinit Dmitri Peskov e zyrtarizoi këtë qëndrim duke thënë se kërkesa nuk pranohet vetëm nga fakti se vjen nga shefi i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme, Josep Borrell. Ndërkohë familjarëve të Navalnit i shtën se trupi i pajet nuk do të dalë nga morgu për 2 javë pasi po i bëhen disa analiza kimike. Më shumë detaje na jep gazetari Xhevair Qardagu pas pak në ditën e jonë. Mirë. Shumë do jemi tek arena ndërkombëtare. Te ndërkombëtare sot me një miksim i kulturës edhe informacioneve që vijnë nga bota, por që kemi kohë për ti para ato. Tani shojmë pak shprehjen e ditës. Çfarë kemi për sot Aulona? Sot kemi zgjedhur një aktor që në fakt ai po ta mendosh, duhet ta mendosh bashkë me kolegun e tij, Olio dhe Stelio. Okay, pra është ai Stelio, ai i holli i dopti, i cili ka është ndarë nga një datë bom. Është ndarë në datë 23 shkurt të 1965 dhe thot: po pash dikë të trishtuar në varrimin tim, nuk do t'i flas më me goje. Okej, okay, me humor, thot, po pash dikë në varrimin tim se bëhet fjalë kur të ketë humbur jetën vetë, Aulona, dhe ideja është që nuk dua të shoh njerëz të mërzitur atje tek përcjellja ime për në banesën e fundit sepse nuk ka sens, thot. Stelio, dhe ka të drejtë në fakt, drejt, sepse mirë thot, me humor, më mirë, mere jetën ashtu si që është, edhe me pak sportivitet, sepse disa gjëra janë të shkruara dhe nuk mund t'ja ndryshosh fatin. Kështu që tregojmë disa gjëra për Stan Laurel, në fakt që njihet për çiftin komik që krijoi bashkë me Oliver Hardin. Ai e filloi karrierën e tij në fushën e artit skenik para se të kalonte në industrinë e filmit. Por përpara se të takoshe me Oliverin, është një fakt interesant që Stan Laurel ka punuar dhe me një legjend tjetër të komedisë, imagjino me Charlie Chaplin. Megjithatë, ndërsa karriera e Chaplinit u ngrit pothuajse më një herë, rruga e Laurel në fakt në karrierë ishte pak më e mundimshme. Por kjo ndryshoi kur ajo bashkua me aktorin amerikan Oliver Hardy në vitin 1927. Ai dhe Hardy u bashkuan për herë të parë në vitin 1927 dhe së bashku krijuan një nga duelet më të njohura dhe më të dashura të kinematografisë. Kjo mike. Dhe filmat e tyre janë ende sot të shikuar dhe të dashur nga publiku pasi humori i tyre i ka rezistuar kohës. Së bashku ata krijuan një markë të paruar në historinë e kinemasë. Në atë moment erdhi dhe fama, por edhe pasuria. Edhe pasuria. Aktorët ndanin dashuri dhe respekt sinqert për njëri tjetrin. Pas vdekjes Oliver, Stan Laurel njoftoi se nuk do të punonte më, interesant. Po, sepse ishin shumë të lidhur me njëri tjetrin. Ai qëndroi i vendosur pikërisht në këtë zotim që mori dhe nuk e pranoi asnjë ofertë që do ta risillte atë sërish në
ekranëve. 8 vite pas dekjes së partnerit të tij, Stan Laurel u nda nga jeta në moshën 74 vjeçare. Pra besnik të njëri tjetrit deri në fund. Deri në frymën e fundit. 23 shkurt 1965. Kjo është dita kur u nda nga jeta Stan Laurel, edhe ta kujtojmë edhe njëherë, shumë bukur thotë. Po pash dikë të trishtuar në varrimin tim, nuk do t'i flas më me gojë, edhe pse do kem higur nga bota tjetër, por që mesazhi është i bukur, është i këndshëm. Gjërat ndodhin për një arsye, kështu që duhet t'ia besojmë natyrës. Prandaj le të mërzitemi pak më pak për gjërat që ndodhin në jetë. Gjithsesi. Mirë, tash çfarë ka ndodhur? Tani kemi këto gjërat që ndonjëherë edhe na mërzisin këto të aktualitetit, Alona, por nuk kemi ç'i bëjmë. Do të shojmë pak tani ngjarjet më të fundit, zhvillimet më të rëndësishme nga vendi. Kuvendi hoqi nga rendi ditës amnistin penale me refuzimin e demokratëve për konsensus. Socialistët do dalin kërkim të votave. Ulsi Manja vuri bast publik se do të siguroj shumicë kushtetuese për ta miratuar. Por ndërkohë, me forcën e kartonit, socialistët kaluan marrëveshjen për emigrantët me Italinë. Pro të cilës votoi edhe PDI Uja. Lulzim Basha, përsëriti se vetëm mënyrë për të dhënë votat për amnistin penale është heqja e përfitimit nga zyrtarët e dënuar nga gjykata e posaçme antikorrupsion. Si dhe përfshirja në amnistia protestuesve të Partisë Demokratike. Deputetët që do të përfshirja në pazar me socialistët nuk do të gjenë qëtësi, do të përndiqen politikisht, pohoj Basha. Rama ishte në parlament për të votuar marrëveshjen me Italinë, por miratimin e aktit e komentojnë rrjetet sociale. Votat e dhëna nga deputetët e tij konsideroi si një ndihmë për shtetin fqinj. Duke nënvizuar se Shqipëria po qëndron bashkë me Italinë, duke zgjedhur të veprojë si vendantar i BE-s, dhe duke rënë dakord të ndajë një barë që Evropa duhet ta përballojë bashkuar si një familje e tërë, përballë një sfide të guximshme që ka përcen ndarje tradicionale të majta dhe të djathta. Taksat e pronës nuk po mblidhen ai sa duhet nga 10 miliard që ishin parashikimet u arktuan vetëm 6.1 miliard. Në ndikim me këtë situatë ka pasur edhe emigracioni, ku sidomos në rrethe shumë shtëpi janë braktisur. E që prej vitit 2018 moshuarve në azile ju është përcaktuar një kuotë ditore për të ushqyer në vlerën e vetëm 360 lekë dhe në ditë Ulona. Shumë pak, por për shkak të mos indeksimit, ata po arrin të blejnë edhe më pak produkte. Pra, duket një situata s'pak e lehtë, por e shohim. Spiralja e krizës së çmimeve që vijon po gorryen ato pak të ardhurat të shtresave më të brishta të shoqërisë pa kursyer edhe të moshuarit në azile. Që prej vitit 2018, atyre ju është përcaktuar një kuotë ditore për të ushqyer në vlerën e 360 lekëve apo 10.800 lekë në muaj, por si pas një raporti të kontrolit të lartë të shtetit, për shkak të mos indeksimit me ato para, ata po arrin të blejnë më pak produkte. Veçanërisht këta të moshuar, të cilët si rezultate dhe i mungesës indeksimit, ndërkohë që inflacioni ka bërë punën e vetë dhe vijon të jetë në rritje, me siguri janë duke u përballu me vështirësi të mëdha, jo vetëm për sigurimin e mjeteve të nevojshme për ushqime, për kujdes shëndetësor, për kujdesje të gjithanshme. Si pas raportit të titulluar Kujdesi ndaj të moshuarve, kapacitetet aktuale akomoduese janë të pamjaftueshme. Bazuar edhe te parashikimet e Institutit të Statistikave Mbjecurinë Demografike, KLSH nxjerr në pah nevojën emergjente për ndërtimin e azileve të tjera. Ka ardhur koha që është të vjen keq të thuash që më shumë do të kesh nevojë për azile sesa për çerdhe dhe kopshte, por një shoqëri që arsyeton edhe ka kujdes për të ardhmen, fillon edhe del nga këto struktura dhe dëmenduari dhe fillon e punon. Një tjetër shqetësim që KLSH ngre lidhet me tarifën 40% të pensionit që i moshuari duhet të paguaj për të qëndruar në azil. Si pas kontrolit lartë të shtetit, ky kusht për një pjesë të moshuarve që nuk kanë të ardhura, krijon pabarazi dhe diskriminim. Mendoj që të gjithë qytetarët të gëzojnë të njëjtat të drejta për para ligjit dhe si të tillë do të duhet të përfitojnë po të njëjtat të mira që i siguron ligj. Një në gjashtë shqiptar është aktualisht i moshuar. Në raport me numrin e popullsisë rezidente e cila për llogaritet në pak më shumë se 2.7 milion banor, personat me 65 vjeç zën 46.5% të totalit. Një pjesë e tyre kryesisht pa pasardhës apo të afërm të tjerë jetojnë në institucionet rezidenciale për të moshuar, njohur ndryshe si azile.
360 lekë në ditë, Alona, është për të vënduar në kokë. Tre kafe bëjnë në kryeqytet në ndonjë lokal mesatar. Se si me Marin do të kemi pak më vonë për të na dhënë më tepër detaje, por tani shkojmë tek Moti. Tanja, si do të jetë? Ska lajme më të mira Moti sot. Apo ato pikat e shiut që kishim në grafik dhe Tanja do të konkretizohen sot dhe do na bie mbi kokë. Patjetër, fatmirësisht një pjesë e mirë e Shqipërisë pra zona qendrore mbeten pa pareshje do të thosha, duke qenë se do të jenë vetëm momente shkurtra me pikë shiu, për të cilat mund të mos përdorim edhe çadër. Ndërsa ndryshe paraqitet veri perëndimi dhe skaj jugorit territorit, të cilat kanë vranësira të zhvilluara, momente shkurtra me pikë shiu gjatë pjesës së parë të ditës, ndërsa nga mesdita dhe në vijim do të kenë rreshje në sasi të pakta, por të herpasheshme deri afër mesnatës, ku presim edhe fuqizim të rreshjeve në territor. Për sa i përket vlerave termike, ka shënuar një rritje të ndihshme termometri minimal sot, një rritje të ndihshme do të shënojë edhe termometri i mesditës, megjithëse do të ketë vranësira dhe prezencë të rreshjeve në pjesën më të madhe të Shqipërisë. Do të kemi vlera minimale nga 2 deri në 9 apo 10 gradë Celsius, nga zonat e thella malore deri në vijën bregdetare, rreth 6 deri në 8 gradë shënon termometri minimal për zonat e ulëta, përfshirë dhe kryqëzimin, ndërsa në mesditë ngjitet maksimumi në 15 gradë Celsius në zonat malore. Vlerë maksimale kjo është shënuar në zonën e Pogradecit, diçka më freskët paraqitet Korça, Kolonja, por edhe zonat veri lindore. Për sa i përket zonave të ulëta dhe Bregdetit, në orët e mesditës kemi, sikundër thamë, një rritje të ndihshme të temperaturave, shënon në të gjithë vijën bregdetare termometri maksimal do të shënojë të paktën 19 gradë Celsius, ndërsa në zonat e ulëta dhe ku mund të përmendim Firin, Beratin, një pjesë e Elbasanit, kjo është dhe zona e cila pritet të shënojë dhe maksimumin në rang territori 20 apo lehtësisht mbi 20 gradë Celsius, dhe janë pikërisht ato zona të cilat do të mjaftohen me vranësira të shpeshta dhe me momente të shkurtra me pika shiu. Ndërsa ndryshe paraqitet situata theksojnë në veri perëndim të territorit shqiptar dhe në skajën jugor, ku mund të përmendim Gjirokastrën, Sarandën, një pjesë të Përmetit edhe Himara që do të kenë rreshje gjatë ditës së sotme, ndërsa veri perëndimi Shkodra, Lezhë dhe një pjesë e mirë e Pukës do të kenë sot dhe në vijim deri të hënën rreshje. Ky është informacioni i Motit për ditën e sotme. Do të kemi detaje edhe për rajonin, por edhe detaje më të fiksuara ndoshta ose një informacion më të detajuar për fundjavën në daljen tonë të tretë, sikundër bëjmë çdo ditë natyrisht. Po fluturon shkurt ja Ulona, 23 datës. 23, po fiks. Kështu që edhe një javë ka mbetur. Si një javë, më thash 29 apo 23? 29. Mirë, 4 vjet është 29. Mirë Tanja, faleminderit shumë për informacionet e para të Motit. I lëm pak shikues tani në shoqërinë e kalendarit në histori, çfarë ka ndodhur ditën e sotme. Vite më parë e ndiqni tani. Në 1927, fizikanti teorik gjerman, i njohur si krijuesi i matematikës kuantike, Werner Heisenberg, i shkruan një letër fizikantit Wolfgang Pauli, në të cilin i përshkruan parimin e tij të pasigurisë për herë të parë. Parimi i pasigurisë Heisenbergut thotë se sa më saktësisht të përcaktohet pozicioni disa grimcave, aq më pak saktësisht momenti i tij mund të parashikohet nga kushtet fillestare dhe anasjelltas. 1945. Gjatë luftës së dytë botërore, kryeqyteti i Filipineve, Manila, qirohet nga forcat e kombinuara filipinase dhe nga ato amerikane. Manila ishte qyteti i dytë më i shkatëruar në botë pas Varshavës gjatë luftës së dytë botërore. 1954, fillon zyrtarisht vaksinimi parmasiv i fëmijëve kundër poliomielitit me vaksinën Salk në Pittsburgh. Poliomieliti ose paraliza infantile është një sëmundje infektive e shkaktuar nga polivirusi. Në rreth 0.5% e rasteve ka dobësi të muskujve që rezulton në pamundësi për të lëvizur. 1960, lindi në Tokyo Naruhito, ai është perandori i Japonisë. Naruhito u aderua në frontin e krizantemës më 1 maj 2019, duke filluar epokën e Reiwa, pas abdikimit babait të tij, perandorit Akihito. Ai është monarku i 126 sipas rendit tradicional të suksesionit të Japonisë. 1965, ndron jetë në moshën 74 vjeçare Stan Laurel, aktor, shkrimtar dhe drejtor filmik anglez, i cili ishte pjesë e dyshes së komedisë Laurel dhe Hardy, apo siç e njohim të gjithë Olja dhe Steli. Të dy u renditën në krye midis akteve më të mira të dy fishta në një sondazh në Mbretërinë e Bashkuar në 2005 për komedianët. 1997,
shkencëtarët skocezë njoftojnë klonimin e suksesshëm të një qingji, Dolly, me kontributin e tre deleve nëna, një me vezë, tjetra me ADN dhe e treta, kishte mbajtur në fetus embrionin e klonuar. Shkenca e paraqiti Dollyn si arritjen e vitit. Kishim dhe gjithindin e Dollyt e pe? E pas Dele Dolly që është bërë edhe parcelet e famshme, Aulona. Për gjithsesi, nuk kam kota të regojtë, nisë është i gjatë. Ose mund t'a them tani dhe ta përfundoj pastaj pas programit. Stopo. Po ecim, shkojmë te sondazhi. Sondazhi. Shumë i këndshëm sondazhi sot. Nuk ka kështu polemika. Që të ndahemi me kante. Cilat janë aktivitetet tuaja gjatë fundjavës? Miqësisht ju pyesim. Apo aktivitete fizike, shoqërimi me miqtë apo me familjen, apo thjesht tani, siç mund ta bëjë unë si mund të shtyp të treja unë, si ti klikoj të treja? E jo, vetëm një ke mundësi zgjedhje, sepse tani unë sport kam sot. Mirë, ti me miqtë në familje jam nesër të dielën jam në shtëpi. E, po tani, një kam të treja. Ti do marrësh veten besoj në shtëpi. Unë në shtëpi besoj në shtëpi të rikuperojmë 100% për të. Pjesa më e madhe thon, ja do jemi me miqtë dhe me familjen, normalisht ashtu siç i ka hije një fundjavë të bukur, edhe që mund kalohet në mënyrë më të mirë të mundshme, kështu që në park apo në Bregdet, apo në mal, apo në Kodër, apo në Luginë, kudo qoftë, mjafton, po jemi me miqtë dhe me familjen, Aurora, mendoj që kudo që ti jesh është ambienti edhe atmosfera që krijohet, edhe pastaj s'ka kuptim, nuk ka rëndësi jo kuptim. Vendi se ti, se ku je. Në fakt, pak më vonë do të jemi me Fation Plakun, ai është një gujë turistike me shumë informacione, me që spulon destinacione fantastike në Shqipëri, dhe mund t'ju japim disa ide që ndoshta gjatë fundjavës, edhe pse me ditë me shi, mund të shkoni, qoftë edhe për të ngrënë një drekë mirë, për të parë pak natyrën, kështu që pas pak do të jemi me të. Tjetë në ndërtet interesante për parë pak se cilat janë edhe alternativat apo opcionet më të mira për të tullstuar fundjavave tashmë që ngrohet edhe koha, se ndryshojnë edhe destinacionet me ndryshimin e temperaturave. Po gjithsesi, ne nuk mund të lëmë pa përmendur edhe trafikun e Tiranës tonë të dashur që her pasere na nxin jetën, her pasere na bën të ndihemi shumë të lumtur që jetojmë në Tiranë kur i gjejmë ato rrugët e boshatisura. Por ta shohim pak se si është Tirana në këtë mëngjes të sotëm, le të hedhim një sy hartës së kryeqytetit, edhe të shohim pak rrugët që janë më të ngarkuara. Hedhim një sy tani shohim. Kemi fillimisht një nga rrugët që raportojmë çdo mëngjes që është ngarkuar zonën e Astirit, rrugën Teodor Keko. Sot e kemi të gjithën të boshatisur, me sa duket ende nuk ka njerëz. Kjo e premtja duket e këndshme sot për pjesën më të madhe edhe të atyre që vinë ndoshta nga Durrësi. Ndoshta duhet do të vinë pak më vonë, ndoshta mund ta kenë pushim, nuk e dim, por fakt është që rruga Teodor Keko, si rallëherë, është e gjitha me jeshile, pra e hapur, e boshatisur pas një makinë. Kemi këtë panoramën e përditshme të rrugës Konferenca e Pezës këtu në zonën e kombinatit. Të gjithë ata që vinë nga kombinati në drejtim të qendrës kryeqytetit përballen me këtë trafikun këtu, pak përpara rreth rrotullimit të Unazës Madhe, edhe hyrjes për në rrugën e Kavajës, por që ndoshta nuk duhet ta raportojmë Aulona sepse është bërë diçka e sigurt tashmë që do të ketë trafik në rrugën Konferenca e Pezës. Shohim pak me segmentet shkupudura në rrugën Dritan Hoxha, pra për të shkuar në drejtim të Laprakës dhe për të vijuar më pas edhe tek startja apo kilometri zero i autostradës Tiran-Durrës, ka pak trafik edhe janë përgjithsisht segmentet të shkëputura që do të thotë janë makinat që ndalen në semaforet e kësaj rrugë, pra të rrugës Dritan Hoxha. Ndërsa në rreth rrotullimin e Zogut Zi ende nuk ka kaos, ende nuk ka trafik, duket krejtësisht e lirë bashkë me rrugën Asim Vokshi, pak tek rruga Don Bosco, jo pak, po të afrohemi që nga disi, makinat edhe njerëzit që po vinë nga rruga Don Bosco për të futur në Unazën e vogël tani të kryeqytetit, shohim se si përballen me radhët këtu në hyrje të rrugës Asim Vokshi. Ecim më tutje, të shohim se si është situata në pjesën tjetër të Unazës veriore të kryeqytetit, pak trafik tek posta shqiptare, edhe tek ish stacioni i trenit, tek bulevardi i ri, janë makinat që janë duke shkrau i atyre që vinë pra nga bulevardi i ri për në rrugën Reshit Petrele, e cila ka gjithashtu pak trafik këtu në dalje të rrugës barikadave dhe në kthesën pastaj për t'ju drejtuar
rrugës Reshit Petrela dhe Asim Vokshit pak më poshtë. E shojmë tutje, shojmë këtu në Siri Kodra ka trafik gjithashtu në këtë mëgjes, në kryqëzim, e shojmë është ngarkuar në të dyja rrugët, në të dyja krahat pra, atë edhe mbi Reshit Petrelën, edhe ndërsa vjen drejt pazarit të ri apo sheshit Skënderbej. Më tutje, Ferit Xhaiko duket okay, edhe këtu kryqëzimi pranë spitalit Nën Tereza është e lirë tani e përshkrueshme nga kushdo. Shohim edhe më tutje, nuk mund të themi që ka trafik në spitalin Nën Tereza në rrugën këtu, rrugën e Dibrës, por më tutje pastaj e shohim edhe në kryqëzimin me rrugën e Barikadave, rruga e Dibrës paraqitet mirë. Zakonisht kjo nyja këtu, un po e zmadhoj akoma edhe më shumë, kjo nyja këtu, pra të gjithë ata që kthehen nga rruga e Barikadave për në rrugën e Dibrës, apo ata që vinë nga rruga e Dibrës për shkuar pastaj në sheshin Skënderbej, apo për t'i ardhur rrotull sheshit e për dalë nga bulevardi Zogu i Parë, kanë rrugën e boshatisur sot, kështu që përshkojeni sa ashterët, sepse pastaj jam i bindur që të ketë një tjetër panoramë. Ecim, shohim pak edhe pjesën poshtë të Unazës jugore, shohim në Ish Parkun e Shtat Xhuxhave, ka një prezencë të makinave të shtuar tani, të grumbulluara këtu tek ky semafori, i cili mban diku te 60 apo 70 sekonda në pritje. Ndërsa më tutje, ende nuk ka trafik në bulevardin Jeanne d'Arc, atje ku krijohet përgjithsisht këtu tek gjimnazi Ismail Qemali pas orës 8. Mbryli pak fare i ngarkuar në dalje në bulevardin Bajram Curi me drejtim për nga materniteti nga Spitali Universitar Obstetrik Ginekologjik këtu, apo edhe në drejtimin e rrugës Arkitekt Kasemi, pra kur ngjitesh sipër për drejt rrugës Bardhyl. Kjo është pak a shumë harta e kryeqytetit, këtej nuk paraqitet asgjë për të raportuar Aulona, kështu që do t'a lëmë me kaq, mendoj, edhe 21 dhjetori e thamë që është mirë, Vasil Shanto, është okej, okay. Është ora 7:21 minuta, mund të dilni pa frikë me makina tuaja nga shtëpia. Mirë, tani shkojmë te fotot e ditës dhe më pas faqen e parë të dy CNN-it dhe CNN-it. Mediat online me Adu CNN konkretisht, por edhe pastaj se çfarë shkruhet në faqen e parë të CNN-it, edhe mi sy website-it ton fillimisht Aulona. Atëherë un po tentoj të lexoj nëse ngelem rrugës. Kjo që është mirë, po patjetër. Okej. Okay. Atëherë në qendër të faqes shohim maqedoncin i cili shpreh se gjithë populli ushtar është ky koncept i ri, jo shërbimi detyrueshëm, por më shumë. Ka qenë ministri i mbrojtjes së Kosovës që ekskluzivisht për mikrofonin e televizionit ton ka sqaruar se çfarë modeli ka ndërmend të zbatojë për sa i përket shërbimit të detyrueshëm ushtarak. Shohim zhvillime të tjera nga sporti,
Federata e peshngritjes lë Arkan Qerimaj jashtë kupës së botës. Sportisti reagon duke thënë se presidenti merr familjarët për turizëm. Ai ky është një lajm i bushëm. Po, janë të vazhdueshme në fakt. Nuk është hera parë që shigjetohet presidenti Federatës peshngritjes, kështu që këtë herë akuzat vjen edhe nga Erkan Qemrimaj që nuk do të jetë pjesë e kupës botës, por që ta shojmë pak edhe gjatë këtyre ditëve se si do të zhvillohet kjo ngjarje. Shohim se si është grabitur me pistolet me lodër një pikë këmbimi valutor në kombinat. Gjeni edhe sondazhin në lidhje me fundjavën, jepni komentin dhe votën tuaj. Shohim se si Putin ka ngritur bombarduesin në qiell. Janë Shtetet Bashkuara që ngren alarmin për afrimin ushtarak Moskë-Teheran. Shohim edhe të tjera zhvillime pak më poshtë. Ta vjojnë betejën për qeverit teknike, është Berisha që shprehet, Rama transporton drogë me Ismailin, ka akuzuar kështu ish kryeministri. Shohim dhe zhvillimet e fundit, shfrytëzonin 10-vjeçarin për përfitime nga TikToku, lihen në burg gjyshja dhe babai i të miturit. Më poshtë keni dhe të plot debatin me Alba Lishanin e mbrëmjes së djeshme, ku është folur ndër të tjera për zhvillimet politike, por edhe për amnistin penale që ushty në kuvend. Shohim nga ekonomia se si 360 lek në ditë për ushqim, inflacioni ka gryer të ardhurat e të moshuarve në azile. Shkak së mundjet, Shqipëria ndalon importin e baktive dhe shpendve nga disa vende, cilat janë ato i gjeni në brëndësi të këti lajmi. Shohim dhe Kosovën dhe rajonin, eksperti i sigurisë zbulon kufshiet Radojçiç, ja reziku që i kanoset Kosovës. Jo Rusis, po Europës, Ali Akmeti shprehet se Bujar Osmani është kandidat për president në Maqedoni. Dhe shohim të tjera zhvillime dhe ndërkombëtare, trupat ruse do të shkojnë deri në Kiev, është kjo deklarata e Medvedev dhe ka qenë menjëherë BE-a që përgjigjet duke thënë se ke probleme mendore. Putin piloton bishën hipersonike, mjelma e bardhë që të meron NATO-n dhe Shtetet e Bashkuara gati për luftë. Lavrov kundër hetimit ndërkombëtar për Navalnin, trupi tregohet nënës së tij duan të varosin në fshetësi. Dhe Abit Medvedev, e veja e Navalnit, thot ai është e lumtur se tani ka një karrierë politike, pra vazhdon ironia gjithsesi e krerve të shtetit rus në lidhje me humbjen e jetës Navalnit dhe mënyrën se si bashkëshortja e tij po menaxhon gjithë situatën, por shojmë pak CNN-in. Së vërtet është një ngjarje që në fakt këtë nga ana e rusëve ka ironi, nga ana tjetër ka ankthe dhe pritje për sa i përket ardhjes së trupit të tij në vendlindje. Po gjithsesi, shohim pak faqen e parë të CNN-it dhe hapet atje me një titull të madh historik ndoshta, sepse ania e parë amerikane është ulur në hën pas më shumë se 50 vjetësh. Është ky zhvillimi i madh edhe i rëndësishëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është kompania që qëndron pas Audi. Odysseus, pra shkurtimi i Odysseus, i cili është edhe ky zparkuesi komercial që tashmë qëndron në këmbë me sukses në sipërfaqen hënore dhe ka filluar madje edhe të dërgojë të dhëna, thuhet këtu në CNN. Edhe për të pasur pak më shumë informacion në lidhje me këtë ngjarje të rëndësishme në Shtetet e Bashkuara, misioni i zbarkuesit Odysseus u realizua për të vlerësuar mjedisin hënor në polin jugor të saj përpara të planit aktual të NASA-s për të rikthyer një mision me ekuipazh njerëzish alon atje në hënë. Në fund vit, po, në fund të vitit 2026. Do shohim pak më me detaje se çfarë do të thotë të ulesh pas më shumë se 50 vjetësh në hënë nga një zbarkues komercial amerikan, por gjithsesi këtu është edhe momenti në faqen e CNN-it kur ekuipazhi mëson se ania kozmike Odysseu u ullë në hënë dhe janë sigurisht ata që qëndrojnë pas atyre monitorve gigant që shpërthejnë brorima dhe duar trokitje për këtë sukses, sepse duat kujtoj që vetëm një vit më parë u provua njëta dhe dështoj pra që ai roboti që sjell të dhëna të qëndron të atje me sukses. Gjithsesi, kemi një opinion, thuet, jam astronaut, ja çfarë mund t'ju them për atë që do të përjetoni në simulatorin e planetit Mars për një vit. Artisti Jeff Koons bën histori me një skulptur në hënë, thuhet këtu. Pse të gjithë po vrapojmë përsëri drejt hënës Aulona? Edhe, është një pyetje që në fakt nuk mund të ketë një përgjigje të drejt për drejt, po që gjithsesi është një pyetje shumë e veçantë edhe e bukur. Objekti më i ndritshëm i njohur në univers ishte fshehur në pamje shumë të thjeshtë për dekada, thon studiuesit. E kështu për të vënë kapakun kësaj historisë me zbritjen në hënë, shohim pak tani zhvillimet e tjera që lidhen konkretisht me politikën e brendshme atje në Shtetet e Bashkuara.
Trump kërkon të poshtë çështjen e dokumenteve të klasifikuara Mar-a-Lago. Kemi poshtë zhvillime të tjera. Kherson ishte i liruar një vit më parë. Tashmë rezidentët janë kthyer dhe Rusia po avancon pra me forcat e saj. Shohim ndër të tjera zhvillime të rëndësishme, zyrtarët amerikanë po krejnë dokumentet e zbuluara nga firma kineze teknologjisë për të dhëna rreth fushatave të hakerave kinezë. Kemi zhvillime të tjera që thonë Biden është gati tani të vendosë sankcione për mbi më shumë se 500 objektivave që kishte vendosur pas vdekjes së Navalnit dhe pas këtyre rrethanave të çuditshme që po zhvillohen atje në Rusi me trupin e Aleksej Navalnit, liderit opozitar që humbi jetën premten e kaluar. Shohim edhe këto zhvillime të shkurtra të shpejta këtu që lidhen me lajmet ndërkombëtare. Jedhim një sy këtyre, thohet autoritetet ruse vendosin më shumë kushte për t'ia lëshuar trupin e Navalnit. Familjes, thot fondacioni i tij, është nëna e Navalnit që poston video duke pretenduar se agentët rus po e shantazhojnë atë. Kemi ndër të tjera pse një ndryshim i vogël nga Microsoft ishte një tronditje e madhe për shumë përdorues. Është kabineti i luftës izraelit që do dërgoj një ekip negociatorësh në Paris për bisedime pengjesh. Palestinezët kërkojnë strehimin kapelën e Gazës ndërsa sulmet izraelite zhduken familje të tëra në veri. Dhe ndër të tjera kemi njoftimin e befasishëm të Mjanmarit që ka bërë që të rinjtë përpiqen të largohen. Dhe është edhe një tjetër lajm këtu, Aulona thuhet, ky është vendi ose ky është një nga vendet më të shtrenjta në botë për të rritur fëmijë. Dhe shohim pak se për kë bëhet fjalë për Kinën. Kina është një prej vendeve më të shtrenjta në botë që të rrisësh një fëmijë. Llogaritet këtu. Shi Aulona duhet 94.500 dollar që ti të mbështesësh një fëmijë deri në moshë madhore, thua, e thot konkretisht deri në diplomën e bachelorit, pra, deri në diplomën e bachelorit. Pra, gati deri tek kapja e adoleshencës, kështu që është shumë e vështirë atje për të rritur një fëmijë dhe duhet kujtojmë këtu që edhe Kina jo vetëm që ka këto vështirësi, po vuan edhe një tkurje të popullsisë për shkak të infertilitetit dhe që tashmë është kaluar, pra sikundër raportohet edhe këtu në faqen e CNN-it, edhe vitin e kaluar nga India, është bërë India shteti më i populluar në botë, nuk është më Kina. Kështu që këto janë zhvillimet që vijnë nga faqja e CNN-it. Ka dhe disa të tjera këtu të këndshme, Olona, Japonia ndoshta është shtrohet pyetja, është apo jo është shteti më kozmopolitan në botë? Nuk është Tokyo, thon disa. Kemi disa dizajnera që po rimendojnë edhe njëherë konceptin e tualetit për ta ribërë, po këto muhabetet tualete është më mirë t'i lëmë që me mëgjes, kështu që okay. I lëmë me këto edhe më mirë mbetemi tek në shoqërinë e këti informacionit me zbritjen e këti kraftit Amerikan në hën, edhe do të shojmë edhe pas pak se si do tjetë me detaje edhe kjo misioni është zakonshëm i përfunduar me sukses atje në Shtetet e Bashkuara, por gjithsesi pas pak, do t'jemi profesorë me Lir Memon, do t'komentojmë e curin 2 vjeqare të luftës në Ukrajin. A është zbejur ndima e përëndimit për Zelenskin dhe cilat mund t'jen hapa të ardhshëm të Putinit. Në këto tema, flasim pas pak në program. Fjala ka liri. Aty ku zëri dëgjohet dhe veprimi nuk ka kufi. Sepse gazetaria që ne bëjmë është pasioni i mendimit pa agend për të treguar të vërtetën. Të vërtetën përmes fakteve, pa kompromis, pa interferenc. Autoblinda të policisë së Kosovës. Këto janë fytyrat që ju shihni. Zëri që dëgjoni. Unë jam Ervin Koçi. Unë jam Rosalba Beto. Unë jam Armand Bajrami. Unë jam Ornella Joti.
Kjo është pjesa e dukshme e një armate profesionistësh të përkushtuar. Arbëresh të cilët kanë ruajtur traditat. Dhe ky është një mision që shet drejt së ardhmes, udhëhequr nga kureshtja dhe besimi, për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë. Kemi me informacionet në dita jonë, kryetari BDI-s Ali Ahmeti prezentoi Bujar Osmanin si kandidat për president Maqedonisë së Veriut. Blogun shqiptar do të kemi dy kandidat për president, Bujar Osmanin nga BDI-a dhe Arben Taravarin nga opozita. Bashkimi Evropian kritikon krye negociatorin e Kosovës Besnik Bislimi që akuzoi ndërmjetësuesin Lajçak se ka shkelur parimet në dialogun Prishtinë-Beograd. Pretendimi Bislimit ishte se nuk mund të dërgohet çështja e dinarit në Bruksel, pasi nuk është pjesë e tryezës dialogut. Rusia vlerëson se rreziku për një luftë bërthamore është shumë i lartë. Zëvendës presidenti i Këshillit të Sigurisë Federatës Dmitri Medvedev kërcënon perëndimin duke thënë se dërgimi i avionëve të luftës P-16 në Ukrainë do të çojë në konflikt nuklear. Presidenti amerikan Joe Biden u takua me gruan e opozitarit vdekur rus Aleksej Navalni, Julia Navalnjana. Në Kaliforni tha shtëpia e bardhë. Në një mesazh për ex, Biden tha: "Trashëgimia e guximit të Aleksej do të jetojë tek Julia." Dhe njerëzit e panumur në gjithë Rusinë që luftojnë për demokracinë dhe të drejtat e njerëzit. Biden ka fajsuar drejt për drejt Vladimir Putinin për vdekjen e Navalnit. Rusia po përhap propagandën e saj në Ballkan duke shfrytzuar politikan, institucione fetare dhe median së fundit. Dhe kjo u tha gjatë samitit ballkanik për dezinformimin i mbajtur në Prishtinë. Kritika pati edhe për Beogradin që siç u tha favorizon përhapjen e ndikimit rus. Institucionet fetare dhe mediat shfrytëzohen nga Rusia për të përhapur propagandën e saj në Ballkanin Perëndimor. Kjo u tha në samitin ballkanik për dezinformimin, që u mbaj në Prishtinë nën organizimin e The Geops. Propaganda synon të kthejë njerëzit kundër Perëndimit dhe për të shkaktuar destabilitet në rajon. Në këtë samit u theksua dhe fakti që politika e Beogradit nuk ka bërë asgjë për të parandaluar ndikimin rus. Në panel u theksua se duhet të ketë bashkim forcash në mënyrë që njerëzit të edukohen për të dalluar lajmet e rreme. Kemi një studim që është kryer me shërbyes civil, jo vetëm me ata që punojnë në për institucione, por edhe me mjek dhe gjyqtar, njerëz më të shkolluar të shoqërisë, edhe ata ndikohen nga dezinformimi dhe nuk janë në gjendje të dallojnë lajmin e rrem nga lajmi i sakt. Është e pamundur të ndalim lajmet e rreme, por ne duhet të ngushtojmë hapësirën për to. Të pranishmit në këtë samit u shprehen se Rusia do të shfrytëzojë të gjitha mjetet në dispozicion për të arritur qëllimet e saj. Mos i nënvlerësoni rusët. Ata janë duke punuar dhe janë duke përdorur njerëz pro-rus. Përdorin akademik, politikan, japin mito për të çuar përpara axhendat e tyre. Ata nuk do të ndalen. Samiti trajtoi problemin e dezinformatave edhe në Europë, lindjen e mesme, por edhe ndikimin e tyre në agresionin rus në Ukrainë. Vedemi si gjithmonë në rajon pas këtyre kronikave me Tanja Poren që na tregon gjithmonë edhe motin si do të jetë atje. Kurioz, dimë edhe fundjavën me motin Kosovë, Maqedoninë Veriut edhe Maltëzi. Të nisim me këtë të fundit, fundjavë do të ketë rreshje, do të ketë rreshje në rajon, megjithatë fatmirësisht ditën e sotme Kosova dhe Maqedonia e Veriut mbeten pa rreshje. Kri ndryshe paraqitet Maltëzi, i cili që në këtë moment që flasim ka vranësira të shpeshta, her pas do të ketë prezencë rreshjeve të pakta në Malinezi sot gjatë gjithë ditës deri vonë në mbrëmje kur presim intensifikim të rreshjeve në të gjithë Malinezi. Ndryshe paraqitet dita e shtunë dhe pjesërisht e diela ku do të ketë rrebeshje të shpeshta në të gjithë shtrirën e Malinezi, rrebeshje të cilat do të jenë problematike sa si mjaft konsiderueshme të rreshjeve në periudha mjaft të shkurtra kohore. Ndërsa Kosova dhe Maqedonia e Veriut sot paraqiten me vranësira të shpeshta, mundësi për rreshje krejt të pakta të izoluara kryesisht në zonat perëndimore
të Kosovës, ndërsa Maqedonia nuk do të ketë reshje gjatë ditës së sotme. Dita është unë sjellë reshjen të dy këto vende, do të ketë edhe reshje dëbore në rajon, ashtu si kundër në Malin e Zi në zonat malore, do të ketë edhe në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut gjatë kryesisht gjatë ditës së shtunë dhe shumë pak ditën e diel. Pra deri mes ditën e së dielës, rajoni paraqitet problematik gjatë gjithë së shtunës dhe deri mes ditën e së dielës. Ndërkohë, detajet për sot, pra nuk ka reshje Kosova, përveç se zonat izoluara në perëndim të saj, ndërsa Maqedonia e Veriut nuk do ketë reshje. Termometri në mëngjesin e sotëm ka shënuar rritje me të paktën 2 gradë në rajon, shënon rreth 0-1-shit minimumi për Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut, -3 gradë Celsius shënon minimumi edhe në zonat e thella të Malit të Zi, ndërsa maksimumet do të rriten sot. Me gjithë prezencën e vranësirave dhe të rreshjeve në Malin e Zi, kemi një maksimum prej 17 gradësh, të paktën 17 gradë Celsius, ndërsa Kosova dhe Maqedonia e Veriut do të shënojnë rreth 15 dhe 16 gradë Celsius për shkak të qarkullimit të masave ajrore jugore, të cilat përfshin të gjithë Ballkanin. Ky është informacioni për rajonin, përpara se të kalojmë tek udhëtimi ynë pa bilet, edhe një informacion shtesë për territorin shqiptar, një parametër të cilin padashje haruam, është parametri i erës. Gjatë gjithë ditës së sotme në hapësira detare, por edhe në Bregdet, era do të jetë mjaft e fortë, me shpejtësi 70-75 km në orë në hapësira detare. Megjithatë, gjatë pjesës së dytë të ditës së sotme, por edhe gjatë gjithë ditës së shtunë, era do të jetë problematike edhe në territor, në të gjithë në territorin shqiptar, sikundër në Malin e Zi, Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut. Besoj që shumë shpejt do të ketë ndonjë lajmërim për çështjen e barkave të vogla peshkarexhave për të dalë në detë hapur, sepse që sot por edhe nesër Adriatiku kryesisht është shumë problematik. Erë mjaft e fuqishme jugore, tham. Mesatarisht 70-75 km në orë shpejtësia e erës, dallëzimi patjetër mbi 5 ballë. Ti largohemi Ballkanit me këto. Ti largohemi Ballkanit me këto problematikat e motit, të paktën për ditën e sotme dhe të shkojmë në tjetër vend. Lagos. Ku ka? Lagos në Nigeri. Ishte një vend i mrekullueshëm, një vend që duhet, po e diskutojnë me Aulonën që duhet bërë një plan që të pakë një 3-4 ditë orë dhe bajtur. Duhet. Dhe, sa vëndë do shkojnë të verë në 25 shënon termometri në mëngjesin e sotën, 32 maksimumi. Ne kemi në grafikën tonë të motit një ikon mjë fantastike që ka rebeshe shkarkese elektrike. Këto në fakt, po, këto në fakt priten sot rreth orës 11:12, por në orët e para të ditës kushtet e motit në Lagos janë fantastike dhe zgjat diku 30-40 minuta ky rrebesh, kjo stuhi e vogël tropikale dhe më pas do të ketë vetëm diell sikur s'ka ndodhur asgjë. Okay, jemi dakord, shkojmë direkt, është ngrota, ka diell. Është më ngrohtë se kaq që ulën në botë. Po, hajde nisemi direkt. Do shohim pak Lagosin zonë.
morët edhe faktet, mos i harroni se ju bëjnë mirë, janë gjëra interesante të bukura për t'i mbajtur me vete edhe për t'i mësuar dita ditës, po gjithmonë pas fakteve neve shkojmë të kujtojmë edhe çfarë ndodh ndër vitin në sport edhe kinematografi dhe we'll be right back.
A2, partner ekskluziv i CNN në Shqipëri. Kthehemi ndita jonë, zonja dhe zotrin, një ora ka kaluar 8:00 minuta, ne jemi me Tanja Porën tani për motin e fundjavës dhe çfarë sjell e hëna në Mosgaboj, tre ditor këtë në Tanja, kështu që e hëna jemi brënda. Po, pa tjetër edhe hëna përfshirë, në fakt. Ne tham, paraprakisht, dam një farë informacioni që do tjetë një fundjavë me moto paqëndrueshme, me prezencë të reshjeve, ku reshje do tjenë problematike dhe më intensive në skajnë veri perëndimor, të territorit shqiptar, sikundër edhe në skajën jugor. Pra le të bëjmë pak te skaja jugor, ku është përmeti gjirokastra Saranda, të cilën do të kenë rrëveshjeva të shkurtra gjatë së shtunës, në mbrëmje gjatë natës dhe pjesërisht në mëngjesin e së dielës, ndërsa pjesa tjetër e fundjavës, duke përfshirë ditën e sotme, do të ketë vetëm rreshtje të pakta për këtë zonë. Kalojmë në skajën verior dhe veri perëndimor të vendit, ku e njëjta situatë do të jetë sot gjatë ditës, do të ketë rreshtje të pakta, ndërsa sonte në mbrëmje dhe gjatë natës do të ketë intensifikim të rreshtjeve. Dita e shtunë kryesisht nga mesdita dhe në vim do të ketë rrëveshje të shpeshta qarku i Shkodrës, por edhe i Lezhës, sikundër edhe një pjesë e mirë e Baramcurit, por edhe e Pukës. Këto janë zonat ku do të ketë rrëveshja të shkurtra gjatë gjithë ditës së shtunë dhe kryesisht pas ditën e së shtunës, gjatë natës dhe deri në mëngjesin e së dielës, ku priten sasi të rreshjeve në një fashë kohore rreth 48 orësh, rreth 80 apo 90 mm rreshje. Për sa i përket pjesës tjetër të territorit, që është dhe pjesa më e madhe, zona qendrore përfshirë dhe kryqytetin, sot vetëm momente shkurtra me pikashiu, e njëjta situatë për ditën e nesërme, ndërsa vetëm e diela, pra e shtuna në mbrëmje dhe gjatë së dielës, do të kemi prezencë të rreshje, por në sasi të pakta në zona qendrore të territorit shqiptar. Përsa i përket temperaturave, ka një rritje të vlerave termike dhe gjatë mëngjesit të nesërm, sikundër edhe në orët e mesditës me gjithë prezencën e vranësirave dhe të rreshjeve, për shkak të qarkullimit të masave ajrore nga jugu, të cilat sillin këtë rritje të vlerave termike. Do të qëndrojë rreth 3 gradë vlera minimale në rang territori për ditën e shtunë dhe të dielën, maksimumi ngjitet gjatë ditës së nesërme me gjithë prezencën e rreshjeve në 21 gradë Celsius në rang territori, sikundër edhe në zonat malore termometri maksimal do të ngjitet rreth 17 gradëve. Dita e diel, kryesisht me zida sjell një rënje me të paktën 2 gradë, pra mund të jetë një rënje 2-3 gradë në zonat lindore, por përgjithsisht në rang territori 2 gradë rënje, ndërsa dita e hënë sjell përmirësim të kushteve të motit. Në fakt përmirësimi i kushteve të motit fillon që mesditën e së dielës, ku rreshjet bëhen të pakta në të gjithë territorin shqiptar. Megjithatë, mbetet moti i paqëndrueshëm, vranësira do të jenë prezente gjatë pjesës së dytë së dielës, sikundër edhe ditën e hënë, ku herpasherë do të ketë momente të shkurtra me rreshje të papërfillshme. Ky është informacioni për fundjavën. Dita e hënë nuk sjell ndryshime shumë të mëdha. Nga mesdita e së dielës dhe përfshirë gjithë 24 orëshën e të hënës, nuk përse ka ndryshime shumë të mëdha. Moti paqëndrueshëm rreshje të pakta. Aktiviteti atmosferik për këtë fundjavë është i fokusuar nga vonë pas ditën e së shtunës deri mëngjesin e së dielës në të gjithë territorin shqiptar, por kryesisht, po, të shtunën në mbrëmje, por kryesisht veri perëndimi, Shkodra, Lezhë, Puka dhe pak Baramsuri, sikundër edhe përmet Gjirokastër dhe Sarandë, ku do të ketë rrëveshje të herpashershme. Mund të krijohet mundësia për grumbullime të ujit për shkak të intensitetit të lartë të rreshjeve në afatet të shkurtra kohore, janë grumbullime të përkohshme, nuk ka sinjale dhe rrezik për përmbytje për këtë fundjavë. Megjithëse ndonjëherë do duken që suhitja është mjaft e fuqishme, nuk ka rrezik për përmbytje. Ky është ndajmi i mirë, Tanja. Falenderojmë edhe për motin e në shtrirë për gjatë 3 ditëve fundjavën. Patjetër që urojmë ta ketë mbar, por ku do ta kalosh? Në Lagos. Në Lagos, do nisësh direkt tani besoj. Shumë zilit. Rrugë të mbar, Tanja Porja, dhe falenderit edhe një herë për informacionet. Ne ecim, zonja dhe zotrinj, dhe do të futem pak në temat tona të përgatitura për sot, sepse nesër do të jetë data 24 shkurt dhe duhet të kujtojmë që 2 vite më parë, me 24 shkurt, u dëgjuan zhurmat e para, sirenat e para, bombat e para, të cilat hidheshin në territorin Ukrainas, dhe po flasim këtu për 2 vjetorin e luftës Rusisë në Ukrainë. Duam ta kujtojmë në këtë lloj forme, dhe për këtë arsye kemi një komunikim të drejtë për drejtë profesor me Lir Memën, i cili do të jetë në lidhje Skype me ne nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirëmëngjes profesor. Mirëmëngjes profesor.
kemi kohë pa u dëgjuar në mëngjes dhe faleminderit që gjetët kohën edhe pse ndryshimi atje në Amerikë me orarin dihet se si është. Të kërkoj ndjesë për zërin tim të lirë, po që do të arrim të komunikojmë gjithsesi. Shpresoj, për mua është okay, unë sapo erdha nga Shqipëria, kështu që jam akoma në orarin e Shqipërisë. A po mirë. Shumë keni jemi trazuar shumë. Kështu që bëhen 2 vite profesor nesër nga starti, le të themi, nga nisja e hedhjes bombave të para atje në territorin Ukrainas, kur kanë kaluar 2 vite nga kjo luftë e cila vijon. Çfarë na mësoi sulmi rus në territorin Ukrainas? E para, në fakt, edhe lidhjen e mësimet, në fakt, do të fillojmë këtu, është 2014, është pushtimi i Krimes. Krimea është lufta e parë, ose betejë e parë e luftës Rusi-Ukrainë. Dhe ajo që na mësoi pikërisht ajo betejë është që her pas here, ose më saktë, ashtu sikurse me Hitlerin në 38-ën, nuk mund t'i japësh, themi, një copë të një territori, një diktatori ose një vendi, duke mos pritur që ata të reagojnë, kërkojnë pasaj diçka më shumë. Kështu që kjo është gjëra e parë. E dyta është ajo që mendoj që të gjithë na ka surprizuar, një farë mënyrë, nuk mendoj që ka pasur njëri që ka parashikuar dhe që ka ndodhur 2 vitet e fundit, nëse ka pasur dikë që thotë pas 2 vitet do të ishim këtu ku jemi sot, unë do të thoja që je gënjeshtar, sepse asnjëri nuk mund të parashikonte këtë vend dhe këtë mundësi ose këtë aftësi në cilën gjendemi sot. Pritej që Rusia ta fitonte këtë konflikt, jo në mënyrë ushtarake, do thoja unë, por madje më shumë një lloj trembje. Ky ishte plani i Putinit, duke sulmuar në drejtime të ndryshme para 2 vitesh. Mendimi ishte që dhe qeveria Zelenski do të hidhej së shpejti dhe pasaj ata të kishin mundësi që të vendosin një qeveri kukull në interesët tyre. Ajo nuk ndodhi, planet e tyre u prishën dhe jemi këtu ku jemi sot pas dhjetra qindra mijëra të vdekur fatkeqësisht në një vend që është, unë do të thoja në fakt edhe betejë e parë, themi, e këtij sistemi të ri. Jemi në prag disa ndryshime të rëndësishme ndërkombëtare dhe betejë Rusi-Ukrainë është e para ndërpër. Megjithatë, profesor, në fillim kur filloi gjithçka, parashikimet ishin që ndoshta brenda pak ditësh Kievi do dorëzohej dhe kemi parë një Ukrainë apo një popull i cili ka rezistuar kaq gjatë dhe me një vendosmëri shumë të madhe dhe me humbje shumë të madhe njerëzish mbi të gjitha. Çfarë mendoni se na mësoi në fakt rezistenca ukrainase? Jo, është tash, prandaj thua me Krimen, sepse në Krimen mos harrojmë që ushtria ukrainase nuk u kundërpërgjigj. Nuk e kundërpërgjigj dhe kjo i mësoi një dhënë mësim Rusisë që dëgjose ndoshta njëta gjë mund ndodhë kësaj radhe në lidhje me pjesën tjetër të territorit të Ukrainës. Pra ky është pjesë elementi i parë që duhet të harruar asnjëherë. Në lidhje me më falni një sekond, në lidhje me çështjet e tjera, pra në lidhje me mësimet të tjera që ne kam mësuar, është si thash, unë shikoj këtë si betejën e parë për atë përpjekje nga ana e Rusisë, Kinës, Iranit dhe Koreas së Veriut për të ribërë një sistem ndërkombëtar në mënyrën që i përfaqëson interesat e tyre, një sistem multipolar, ku Rusia dhe Kina luajnë një rol kurrëse barabartë me atë të Shteteve Bashkuara që aktualisht ata nuk janë duke luajtur. Kjo do të thotë që do të ketë më shumë trazira dhe në këtë kontekst atëherë sinjali që vjen nga Ukraina është që shtetet që duan dhe popujt që duan lirinë e tyre sigurisht mund të luftojnë për të. Por ka një mësim tjetër të rëndësishëm. Mos harrojmë që javën e fundit ka pasur disa përleshje, ka pasur edhe disfata për ushtrinë ukrainase. Një pjesë temi për justisë të mban pikërisht edhe pamundësia e Shteteve Bashkuara për të vazhduar për ta mbështetur ushtarakisht. Kjo do të thotë që nuk është vetëm dëshira që mjafton për të bërë një luftë të tillë, por kërkohen edhe armatime. Është një sinjal, do të thoja unë, edhe për shtetin shqiptar, sepse Shqipëria me ato 2 drones që ka edhe me fort të pamjaftueshme ushtarake nuk është përgatitur për atë konflikt të mundshëm që mund të ndodhë në të ardhmen. Që në këtë kontekst mendoj që sinjali edhe për ne si shqiptar është që të fillojmë të investojmë, të jemi pak më të fokusuar në përforcimin e forcave ushtarake shqiptare. Dhe duke vijuar tek pikërisht tek kjo fjali që po uat edhe ju profesor, deklaratat që thot ish presidenti Donald Trump që do të shkëpus Shtetet e Bashkuara nga Alianca e NATO-s, në këtë situatë ku është edhe tani Ukraina në raport me Rusinë, duket sikur i shtojnë akoma dhe më shumë zjarr benzinës, benzin zjarrit. Pa tjetër, unë para se të vija në Shqipëri gjatë fundjavës së kaluar, isha në Bruksel,
duke u takuar me zyrtarët e NATO-s ashtu si dhe Bashkimi Evropian dhe kemi pas diskutime të gjata në lidhje me këtë çështje. Dhe shqetësimi kryesor për ta është pikërisht çështja e qëndrimit të Shteteve Bashkuara, nëse do të qëndrojnë pranë NATO-s, agendatarët e NATO-s. Zoti Trump ka një lloj retorike që jo gjithmonë do t'i besohet ajo që thuhet, pra luaj një lloj blofi. E bërë këtë me sukses, do thoja, para 2-3 para 5 vitesh pothuajse tashmë kur detyroi të ndarë NATO-s që të kontribuonin më shumë përkundrejt përforcimit të ushtrisë së tyre. Shqetësimi i madh për mua dhe shqetësimi i madh për gjithë ata me cilët kanë folur në Evropë është që ushtria evropiane, ushtrit përkatëse evropiane nuk janë gati për një konflikt të mundshëm me Rusinë, nuk janë gati tosha për 5-10 vite të ardhshme, që do thotë që Shtetet Bashkuara vazhdojnë të jenë të domosdoshëm dhe pati të rësueshme për temi sigurin dhe paqen në Evropë. Zoti Trump tashmë e ka turbulluar këto ujre, edhe sikur mos e zgjidhet prezidenti i Shtetit Bashkuar në nëntor të këtij viti, ai gjithsesi kjo retorikë e tij do vazhdo të themi të deportoj brenda Partisë Republikane ose madje edhe brenda Partisë Demokrate. Pra nuk ka paranci, ka gjithmonë elemente të kësaj natyre që janë izoluese, të largohen nga Evropa. Dhe kjo ka shqetësuar, tash edhe ka krijuar, ka përforcuar më shumë edhe tek zoti Putin në Rusi, dëshirojnë ndoshta edhe për të shkuar përtej. Dëgjuam sot edhe nga ish presidenti rus i mëparshëm, i cili tha që ne do vazhdojmë edhe përtej Kievit nëse është nevojshme. Polakët janë shumë të shqetësuar, unë kam folur me fajsues të Lituanisë gjatë këtyre ditëve, të cilët janë baltike, bënë baltike në kufi të Rusisë, edhe ata sigurisht që janë shumë të shqetësuar, sepse nëse do ketë një konflikt të zgjeruar përtej Ukrainës, do të jetë Polonia dhe do të jenë vendet baltike. Këto janë dy themi shenjeset kryesore të Rusisë, ku testohet gjithashtu edhe themi vendosmëria dhe serioziteti që NATO ka për të ardhur në ndihmë vendeve anëtare të saj. Zoti Mema, ta bëjmë pak më të thjesht bisedën dhe për të parë pak situatën ku ndodhet konkretisht Ukraina. Duke marrë parasysh rënien apo dorëzimin le të themi të qytetit të Avdiivkës ditët e fundit, Rusia mund të jetë më agresive se kaq kundrejt Ukrainës apo strategjia vetë Putinit që po vepron dal nga dal? Apo kaq janë mundësitë? Pyetje shumë mirë, në fakt nuk kam studiuar strategji lufte, kështu që nuk jam ushtarak në këtë kontekst, por kam lexuar mjaftueshëm gjatë javës së fundit për të kuptuar pak analizën atyre që janë strateg lufte, me aq sa unë kam kuptuar, ka dy elemente kryesore këtu. E para, pritej që pas mësimit, pas kundërofensivës ukrainase, të kishë një kundërofensivë ruse, dhe kjo kundërofensivë ruse një farë mënyrë ka përfituar nga mungesa e armatinëve të mjaftueshme të forcave ushtarake ukrainase, të cilat nuk kanë ardhur si efekt i temi i probleme politike në Shtetet Bashkuara, por edhe pamjaftueshmërisë së ndihmës nga vendet evropiane. Pra kjo është një element. Elementi i dytë është që Rusia në fakt ka përdorur një strategji që është pothuajse një strategji e D-Day që amerikanët përdorën në detin ose në atë mësimin e Normandy Beach, ku duke mësuar sa më shumë njerëz, pra janë vrarë me vjetra mira rusë, por Ukraina nuk ka mjaftueshëm forca për të plotësuar dhe për të riforcuar, përforcuar temi frontin e saj përpara. Ajo që mendohet është që Rusia nuk mund të vazhdoj. Pra, le të jemi të qartë, unë nuk mendoj për asnjë moment që Rusia do të ketë aftësi për të pushtuar të gjithë Ukrainën. Rusia po mundohet të konsolidojë kontroll në ato katër rajonet, kjo është zona Donetskut që ka akoma një pjesë që nuk është në kontrollin e plotë të saj. Dhe është duke u përgatitur për një temi një lloj që unë mendoj që është dhe gjithashtu alternativa më e pranueshme për momentin duke parë këtë situatë. Për flasë në aspekt ndërkombëtar, se po Ukraina asgjithë është e pranueshme, por ajo që mendoj që do ndodhë në ditët dhe javët në muajin e vijim, është që do kemi një lloj pauze, një lloj paqe, temi të papërfunduar, një luftë të papërfunduar, kur Rusia përforcon atë kufi brenda këtyre katër rajoneve, ndërkohë që Ukraina nuk i njeh ato si pjesë e Rusisë, por gjithashtu nuk lufton. Pra ajo që ka ndodhur në Korenë e Veriut dhe Korenë e Jugut, unë mendoj që do ndodhi në këtë zonë të Ukrainës. Duket sikur do jetë një konflikt i vazhdueshëm atje dhe pas zgjidhje, në fakt paktën për këto rajone. Megjithatë, profesor, po për sa i takon figurës së Zelenskit, e kemi parë që në fillim ai ishte parë si hero nga populli i Ukrainës, edhe për mënyrën se si e menaxhoi të paktën fillimin e luftës. Po tani e shikoni
në të njëjtat pozita, duke patur parasysh edhe le të themi konflikti që pati dhe me generalin, të cilin ai e shkarkoi nga detyra. Marrëdhëniet midis civilëve në këtë rast presidentit dhe general Bushtarak gjithmonë problematike në mes të luftës, mos harrojmë që ka qenë Truman, presidenti amerikan që shkarkoi MacArthur, i cili ishte generali i ushtrisë amerikane pas luftës së dytë botërore në Azi. Pra, këto lloj problematikash ekzistojnë gjithmonë, ka gjithmonë një lloj paknajsie nga ana e presidentit. Në fakt paralizmi ekziston në të dyja raste, sepse në këtë rast, me sa duket, generali i ushtrisë ukrainase është në një farë mënyrë tënuar ose shkarkuar për shkak të veprimeve të tij në Bakhmut, ku është menduar që ndoshta duke përqendruar shumë dhe duke mbajtur forcat peng aty, forcat ushtarake ukrainase, kundër ofensiva pasaj ukrainase ishte pamjaftueshme për të shkuar përtej temi për forcinave ruse. Kjo ka qenë mosdakordësia kryesore midis gjeneralit ukrainës dhe prezidentit Zelenski. Në këto momente unë mendoj që Këto diskutime, këto vendime janë gjithmonë shumë të vështira për të bërë. Unë nuk do doja të isha në vendin e Zelenskit duke marrë, mendoj që vazhdoj të admiroj veprimet e tij, vazhdoj të admiroj qëndrueshmërinë e tij, vazhdoj të mendoj që populli i tij shikon si një simbol, por mos harrojmë që menjëherë pas luftës së dytë botërore ishte Churchill që u shkarkua me një nga detyrat si kryeministër, populli zgjodhi diktaturën tjetër. Pra, figurat politike vijnë kanë gjithmonë barrën e historisë mbi kurrizën e tyre. Unë nuk të çuditesha nëse muaj pas një armë pushimi të mundshëm ndaj Rusisë dhe Ukrainës, ai do humbë zgjedhjet pranë Ukrainës, sepse kjo është natyra temi e demokracisë në këtë mënyrë, ku njerëzit votojnë dhe pastaj përparësitë ndryshojnë. Profesor, në gjykimin tuaj, kush është më i përshtatshëm për Ukrainën për sa i përket presidentëve të Shteteve të Bashkuara? Kush do të interesonte Ukrainës, qëndrimin pushtet i Joe Biden apo rikthimi i Donald Trump? Edhe dua të përmend këtu edhe një koment të bërë nga ana e Vladimir Putinit, që ka thënë neve na intereson më shumë të qëndroj Bideni tani, ndoshta me ironi apo jo, do të ishte është më pak i paparashikueshëm, ka thënë Putini, kështu që pse jo të qëndroj Bidenin në pushtet atje. Ka një koment pak ironik në lidhje me rusët, kur fillojnë të mundohen të tregojnë të vërtetën, është që gjithmonë janë duke gënjur. Mos të në përflasim këtu për udhëheqësit politik, mos mendojmë për asnjë moment që zoti Putin dëshiron zotin Biden në fuqi. Sigurisht prezidencia e zotit Trump është më e përshtatshme për të, ka pasur një marrëdhënie më të mirë, më pozitive me të. Zoti Trump duket që admiron, mendon që mund të ketë një marrëveshje për një periudhë shumë të shkurtër me Rusinë. Sigurisht që presioni me një hershëm i Ukrajinën është për të pranuar një armë pushim, sepse Amerika nuk do të vazhdoj të afrunzoj me armatime. Kjo shihet shumë qartë, sepse ndikimi i zotit Trump ka qenë i dukshëm në Kongresin Amerikan. Kongresi Amerikan nuk ka miratuar pikërisht atë buxhet për të fonde për t'i dhënë Ukrainës, me ndikimin dhe me këmbgulin e zotit Trump. Pra, është e qartë se çfarë politike do ndiqet zotit Trump. Kemi parë deri tani se çfarë politike ndjek zotit Biden. Për ata që dëshirojnë, sepse këtu dyshojnë pse preferenca politike, por për ata që dëshirojnë që Shtetet Bashkuara të vazhdojnë të jenë të angazhuar në Ukrainë duke mbështetur Ukrainën në këtë konflikt me Rusisë, zoti Biden është kandidati i tyre. Për ata që preferojnë që Shtetet Bashkuara në një farë mënyrë të ndikojnë në ndalimin e konfliktit, në një marrë pushim të mundshëm, atëherë zoti Trump, unë do të thoja, është kandidati i tyre. Pra, në bazë të preferencave politike që njerëzit kanë ose preferencave politikave që duan të ndjekin, një secili kandidat ofron diçka ndryshe një tjetrit. Ka një dallim të rrënjësor midis të dyve, por qasjen e tyre në lidhjen politike në jashtëm, sepse më sigurt sidomos të lidhen me këtë konflikt. Qytetarët atje edhe diçka, profesor, çfarë mendimi kanë për mbështetjen e vazhdueshme financiare të Shteteve të Bashkuara? Se shoh her pas here të paktën komente edhe nëpër media apo rrjetet sociale që janë disi pak naqur në njerë me kaq shumë lek që të Shtetet e Bashkuara po derdhin Ukrajin, ndërko që thonë, mund të bëhet diçka këtu në vëndin tonë me ato lek. Pa tjetër, dhe në fakt, ka argumenti është legitim dhe një prapike, njerëzit shqetësohen, janë shqetësuar për inflacionin, që tash më shullur, por që dhe para ca kohë është ishte problematik, aspekti infrastrukturës, vazhdon tjetë në rënje, pra ka nevoj për investim në infrastrukturën amerikane, ka nevoj në fakt, ka dhe plot që thonë duhet investojmë në Azi dhe jo në Evropë, sepse Kina është riziku e madhë. Por, dhe këtu është ajo që duhet të shpërgjigja e duhur në këtë rast.
Shtetet Bashkuara kanë përdorë më pak se 5% të buxhetit të tyre vjetor ushtarak për përmbrojtjen e Amerikës. Dhe nuk kanë derdhur gjakun asnjë ushtar amerikan, ndërkohë që kanë mbajtur pezull dhe ngul në një vend Rusin. Pra, Shtetet Bashkuara kanë dy ushtri kryesore në të cilat mbrohen, është Rusia dhe Kina, nuk ka kundërshtar të tjerë. Dhe vetëm 5% të buxhetit ushtarak janë duke një farë mënyre mbajtur ngulur Rusin. Për Shtetet Bashkuara në fakt kjo është një vendim ose më saktë është një politikë që është dobishme, i bën mirë. Por si thash, jo gjithmonë njerëzit shikojnë atë pasqyrë, por nëse shikon nga kjo perspektivë, atëherë mendoj që është investim më se i suksesshëm dhe është në dobi të interesave të Shtetit Bashkuara. Pastaj thash, ka mund të ketë padakordësi në detyrat e tjera, por unë personalisht mendoj që është pastaj edhe në aspektin parimor që e duhet për të bërë, sepse do të mbrojë një popull tërë nga një sistemi autoritarian diktator. Je duke sinjalizuar edhe Kina gjithashtu që nëse ti e bën ditën e gjë me Taiwanin, shikojnë çfarë po ndodh te Rusia, se njëta gjë do ndodhe me ju. Vërtet. Mirë, natyrisht është një konflikt që me siguri do të jetë mes nesh për një kohë të gjatë, sepse me sa duket ende është larg edhe si dhe konflikti. Para mbyllen kollaj konflikte të këtij lloji. Nuk është e lehtë natyrisht. Falenderojmë shumë profesor për komentet edhe opinionin tuaj. Do të dëgjohemi sërish. Faleminderit të shkuar Alona dhe faleminderit ju dhe ju përshëndes. Faleminderit. Gjithashtu. Ditën e mbarë dhe ju. Mirë, në fakt, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por me pak edhe tek lajmit të CNN-it ishte shumë interesant. Mbetim atje sepse ka pasur një tjetër zhvillim që lidhet atje në fakt me zhvillimet e brendshme. Bëhet fjalë për një mision që rikthehet në Hën pas 50 vitesh. Është një robot që është ulur në polin jugor të Hënës, pikërisht ende, dhe është një arritje historike për Shtetet e Bashkuara apo jo Alona? Dhe jo vetëm në fakt sepse për rikthimin e saj në satelitin e Tokës, por edhe sot për herë të parë realizohet nga një kompani private. Shije. Machines në Houston. Ulja një ditë pasi anija kozmike arriti në orbitën hënore dhe një javë pas nisjes së saj nga Florida, u konfirmua nga sinjalet e transmetuara rreth 384.000 km deri në kontrollin e misionit. Por komunikimi me automjetin mori disa minuta për t'u rivendosur dhe sinjali fillestar ishte i dobët, duke e lënë kontrollin e misionit të pasigurt për gjendjen dhe pozicionin e sakt të zbarkimit. Anija kozmike nuk ishte projektuar për të siguruar video live të ngjarjes. Touchdown erdhi pas një defekti të orës së 11:00 me sistemin auto të perëndoi mbi vendin e uljes polare. Zbarkimi i sejntes zbret për në Hënë, kështu ky mision i radhës në Shtetet e Bashkuara, mes, shojmë tani, do të ketë apo jo polemika, se është interesant edhe ky konflikti në distancë me rusët. Thonë gjithmonë, për shembull, është ky debati që ndoshta nuk është zbritur asnjëherë, por që kanë qenë konspiracione gjithë ato. Ana më duket si ato vajzat e bukura që kush të zbresi i pari? Kush ta preki i pari? Po thonë edhe që mund të bëhen me këto ekranet jeshile mbrapa pra me këto green screen, po që janë me djegje, kështu që teori konspirative. Janë teori konspirative që ne nuk i kemi shumë qef, le t'i bazohemi edhe t'i mbetemi fakteve, sidomos atyre që vinë edhe nga faqet ndërkombëtare siç është CNN, por shojmë pak këto kombëtare ta Ulona, se kemi lënë pa parë titujt e mediave kryesore në vend, do t'i hedhim një sy tani se cilat janë zhvillimet më të fundit, shojmë në Java News, ja se si hapet atje. Atëherë, marrveshja për emigrantët, Rama shprehet, Shqipëria ra dakord të ndajë një barë që Europa duhet ta përballojë e bashkuar. Zelenski në Tiranë, Rama thot, takimit do të kulmoj me një summit. Do të jenë të ftuar nga lider dhe nga lider pra nga Evropa Juglindore. Apartamenti i sekuestruar i Adriatic Lallës kthehet në qendër të tërimve. Ish krye prokurori ndërkohë është në Arati. Kanë pastruar para atje, zbulohen detaje, marrveshja me Britaninë do të godas politikanët e korruptuar. Çunat e Dubajit gati për ekstradim, marrveshja shumë pranë, drejtori për marrëdhënie ndërkombëtare në policinë e shtetit i jep detajet. Alarmi ekspertit sigurisë në Shqipëri, 600 xhami nga 880 janë jashtë kontrollit të komunitetit musliman shqiptar, janë shfrytzuar nga struktura iraniane. Tek reporter.ka lexojmë kuvendi ratifikon marrveshjen e migrantëve me Italinë. Partia Socialiste bën një vesh shurdh ndaj paralajmërimit të Bashkimit Evropian, miraton ligjin për zonat e mbrojtura. Partia Socialiste të rrejë amnistin penale, nuk ka konsensus për uljen e dënimit të korruptuarve.
Jemi tek panorama tani, KLSH-ja kërkon shkarkimin e Ceno Klosit, qeveria e shpërblen me post. Investigimi i vetting, lidhje të dyshimta me kompaninë e rindërtimit, si i ngjiti shkallët kryetadhimorin institucione publike. Dy arsye pse nuk votojmë amnistin, deputetët demokrati kërkojnë llogari bardhit për federatën e opozitës, pse nuk na informove dhe as se si është përgjigjur ai. Europol godet rrjetin e trafikantëve të njerëzve në Gjermani, Belgjikë dhe Francë, arrestohen 19 persona, me styre edhe koka e grupit. Shtetet Bashkuara të Amerikës ngre akuzën ndaj oligarkëve rusë të sankcionuar dhe ja dhe shkeljet që dyshohet se ata kanë kryer. Donald Trump mund të mbas disa prej pronave të shmuara, prokuroria e përgjithshme e New Yorkut thotë, nëse nuk paguan gjobën, do t'i sekuestrojnë pasurit. I mjaftojnë vetëm 8 minuta në fush, Indrit Tuci i shënon gol me pesh Galatasarajt, po? Okej. Futbolistës shqiptarë, shumë tani tek faktoja.al, provokimi elektorali Donald Trump vurin dyshim aleancën e NATO-s. Dezinformimi për vdekjen e Navalnit nga mbiksja e gjakut pas vaksinimit anti-Covid. Marina Amerikane nuk parashikoj përmbytje në vitin 2024 si rezultati ngrojes globale. Asnjë alarm i ri për rritjen e moshës mesatare të popullsisë në Shqipëri. Jemi tek monitor, buxheti shtesë 2024, qeveria kursen nga skema e pensioneve 75 milion euro realokohen për investime. Sektori bankar zgjeroi më tej investimin në eurobondet e qeverisë shqiptare edhe në vitin 2023. Transfertat bankare nga jashtë u rritën me 44.4% vitin e kaluar. Perspektiva për sipërmarrjen shqiptare në Maqedoninë e Veriut është shumë premtuese. Të drejtat e autorit, KLSH thot, kuadri ligjor të rishikohet kompetencat të mbivendosura sipas kontrollit lart shtetit. Mbi 57.000 qytetarë të Kosovës hoqën dorë nga shtetësia për 16 vjet. Depozitimet e parasë në bankomate u rritën me 34% vitin e kaluar. Te Kosova Pres, avokati popullit 232 persona kanë humbur jetën në vendin e punës gjatë viteve 2004-2021. Edhe një tjetër këtu në Kosova Pres, majoranca e përçarë për projekt ligjin për shëndetin riprodhues dhe fertilizim të asistuar. Këto ishin titujt e mediave online, ndërkohë që në mëtej në program në do t'jemi edhe bashkë me guidën turistike Fatjon Plaku, Aulona. Po, dhe a i do t'ne api me siguri sugjerime për destinacionet e fundjavës që është në vigjilje. Pra ku mund të shkojmë, cilat janë vendet që duhet vizitojmë, me Fationin do t'jemi pas pak. Thank you.
bota tani në program. Mbetemi pak edhe te biseda me Xhever Shardakun aty ku e lame dhe me profesor Medlir Memën. Mirëmëngjes Xhev, mirë se vjen në studio. Ne folëm pak për dy vjetorin e luftës në Ukrainë, përgjithsesi një nga zhvillimet më të rëndësishme në fakt edhe më njëherë sa po përfunduam bisedën për lajmet ndërkombëtare një javë para Ulona. Ndodhi, ajo e papritur e madhe, vdekja e liderit rus të opozitës Aleksej Navalni, ngjarje që shumë pak Jeff për ishtë vërtetës mendojnë që ka vdekur për shkaqe natyrale. Si është në këndvështrimin tënd? Faktikisht që në raportimin e lajmit, lidhur me vdekjen e liderit të opozitës Aleksej Navalni në burgun e sigurisë lartë në Arktik, është rrethuar me njëherë ky lajm me informacione misterioze, pasi rrethanat në cilët ka ndruar jetë lideri opozitës në Rusi, nuk janë bërë të qarta, ka pas të paktën një raportim fillestar që ka vdekur për shkaqe natyrale, edhe pse është vënuar tepër për t'i bërë autopsia dhe kontrole të tjera mjekësore për të përcaktuar zyrtarisht shkaqet që kanë ndruar jetë, më pas ka pasur edhe një kundërshtim nga ana autoriteteve të burgjeve, por gjithashtu edhe autoriteteve qendrore në Moskë për të mos lejuar as familjarët, përfshir edhe maman e Aleksej Navalni që të shikonte trupin e pajet në morgun e burgut, gjë e cila ka nxitur edhe më shumë atë konfuzionin apo edhe atë misterin që rrethonte vdekjen e Aleksej Navalnit në burgun e sigurisë së lartë në Arktik, por tashmë kemi ardhur në një pikë ku mamaja e Aleksej Navalnit është lejuar që të futet në morgun e burgut në Arktik dhe ka parë trupin e të bjerit të ndjerë tashmë. Megjithatë, ka theksuar që sërish i është bërë presion nga ana autoriteteve të burgjeve që edhe autoriteteve qendrore në Moskë që të pranojë një funeral, një shërbim funeral tepër sekret të organizuar nga vetë autoritetet dhe që të mos përcaktonte apo që të mos bënte publik vendin e prejes së bjerit në një prej varrezave ku do të vendoset ai. Prej sa kohësh Navalni ndodheshe pikërisht në atë burg të sigurisë lartë, u bën një kohë gjatë pasi i ushtua dhe dënimi apo jo më shumë. E transferuan duket një herë. Transferuan, po ka qenë në Shën Petersburg fillimisht në një burg jo të sigurisë së lartë, por për shkak të sjelljeve të vazhdueshme të Aleksej Navalnit ku refuzonte ushqimin, por ndër të tjera refuzonte edhe rregullat e burgut, mbante grevurie brenda institucionit të vuajtjes së dënimit në Shën Petersburg, por gjithashtu ishte edhe më i qasshëm për mediat si vendase ashtu edhe të huaja lidhur me atë çfarë po ndodhte. Kjo bëri që autoritetet e burgjeve në Rusi të merrin një vendim për transferimin e tij në një burg të sigurisë së lartë në Arktik. Pra ka qenë një zhvendosje, më të themi që ka pasur disa muaj që ishte zhvendosur për në Arktik, ndoshta edhe rreth një vit të Aleksej Navalnit, pikërisht për shkak të sjelljes së tij. Sjellje të cilën e ka vazhduar edhe atje ka mbajtur një grev urie, megjithatë lidhur me shkaqet e vdekjes së Navalnit, po qarkullon së tepërmi edhe një informacion të paktën që raportohet edhe nga mediat të besueshme ndërkombëtare që Navalni është ekzekutuar me një metodë të stilit të vjetër të KGB-s, e cila konsistonte që ai ishte vendosur në një qeli të izolimit tepër të ftohtë që shkonte me temperatura deri në -25 gradë Celsius, ishte lënë aty për 2 orë paktën sipas raportimeve të mediave të ndryshme ndërkombëtare dhe pas 2 orësh aty kishte hyrë një agent i sigurisë së lartë në atë burg dhe me një grusht të drejtpërdrejtë në zemër ka bërë që të shkaktoj një vdekje të menjëhershme të Aleksej Navalnit. Si duket si ato filmat Po mirë, pse po vonohen kaq shumë për të zbardhur autopsinë? Faktikisht nga që ka edhe shumë presion. A nuk lindin dyshime për kësaj? Pa tjetër që lindin dyshime, gjithashtu dyshimet shtohen edhe më shumë kur Kremlini zyrtar refuzon një hetim ndërkombëtar për të zbardhur shkaqet e vdekjes së Aleksej Navalnit, gjë e cila është kërkuar zyrtarisht nga Bashkimi Evropian, po ashtu edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kërkojnë pikërisht të hetim ndërkombëtar për të zbuluar shkaqet e vdekjes së Navalnit, por ka qenë edhe një version i ofruar nga bashkëshortja e Navalnit, Julia, e cila ka theksuar që bashkëshorti i saj është vrarë
qytetar me një agent nervor Novichok, i njëjti agent që ishte përdorur edhe para disa vitesh për helmimin e tij në aeroport, gjë e cila përpaksa nuk i shkaktoi vdekjen, por fal një trajtimi të specializuar në Gjermani arriti tim mbijetonte. Megjithatë bazhortja e tij ka qenë shumë e vendosur, ka patur detalet e saja, po edhe madje mitat e komentonin që edhe mënyra se si fliste dhe fjali që ajo përdorte ishin gati të ngjashme me ato që dhe Navalni përdorte përpara ndjekësve të tij, kështu që duket që është e vendosur për të vazhduar rrugën e bashortit saj apo jo. Ka qenë edhe kryefjala, mund të themi, e fjalimit të saj apo adresimit të saj përpara ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian në një prononcim, në një video të regjistruar dhe të publikuar në internet, ka qenë Julia Navalnaja, që ka theksuar që do ta vazhdoj punën e lënë përgjysëm të opozitarit Aleksej Navalni të bashkëshortit të saj, duke kërkuar një Rusi më demokratike, një Rusi më të lirë, një Rusi ku e ardhmja e fëmijëve të saj, por edhe të gjithë fëmijëve rusë të jetë më e ndritur se ajo që po kalon Rusia aktualisht, e cila është e zymt, e përfshirë nga luftrat, e përfshirë nga sankcionet të rënda ndërkombëtare, por gjithashtu e përfshirë edhe nga një sundim me grusht të hekurt nga ana e Vladimir Putin, i cili nuk lejon fjalën e lirë, nuk lejon grumbullimet apo protestat kundër ti, nuk lejon që ushtria të kritikohet publikisht dhe gjithashtu nuk lejon edhe që kundështarët e ti të kenë një jetë të lirë politike në vend. Këtu do të dashëm fakt Xheva, mund të themi që me ndarjen e jetës të Aleksej Navalnit, ndoshta ka vdekur edhe opozitarizmi në shtetin rus, kush mund t'i bëjë opozita një Vladimir Putin, se dhe ata që dolin për të protestuar në shenjë revolte për vdekjen e Navalnit, i mori me radhë, Putin i arrestoi që të gjithë. Faktikisht tani është vështirë të thuat nëse ka ngelur ndonjë zë opozitar, pasi ky konsiderohej edhe pishtari i fundit i opozitarizmit në Rusi, i cili fillimisht është burgosur për ta heshtur, është transferuar në një burg të sigurisë më të lartë, sërish për ta heshtur edhe më shumë edhe për ta shuar tërësisht zërin e Navalnit. Megjithatë i vetmi ka politik i opozitës, është ai që mbetet jashtë Rusisë. Pra brenda Rusisë mund të themi që nuk ka, pavarësisht se në spektrin politik konsideron disa forca politike, si e tillë është edhe Partia Komuniste në Rusi, e cila në një farë mënyrë kundërshton publikisht presidentin Vladimir Putin, megjithatë kur vjen puna për votimin në Dumën ruse, janë votat e kësaj force politike që shkojnë në mbështetje të vendimeve të presidentit rus Vladimir Putin, gjë e cila konsiderohet një makinacion për të transmetuar të paktën tek populli që ekziston një lloj demokracie në sistemin politik të Rusisë. Megjithatë në realitet e dim që çdo kundërshtar i zëshëm dhe çdo kritikues që i del përballë Vladimir Putin kanë të njëjtin fund ose burg ose shpallen në kërkim ose largohen nga vendi, dhe rasti më i keq është ai që kanë hasur ndoshta shumica e kundërshtarëve të Vladimir Putin që kanë gjetur vdekje në rrethana misterioze. Megjithatë dhe Bashkimi Evropian, por edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës parlamentojnë për sanksione shumë të forta ndaj Rusisë, nëse nuk arrihet të zbardhet prapikrisht vdekja e Navalnit. Mendojnë që kjo trysni ndërkombëtare rreth Rusisë ndoshta mund të ndihmojë diçka për të zbardhur, apo gjithsesi Putini do të vazhdojë kokën lart në rrugën që ka nisur. Faktikisht, të paktën ose zyrtarisht le ta themi kështu, deri tani nuk ka ndryshuar diçka, kanë qenë kërkesat shumëta për një hetim ndërkombëtar që do të jepte edhe një rezultat më të besueshëm. Ka është shprehur në lidhje me ngjarjen? Deri më tani nuk ka komentuar, vetëm komentet e vetme që kanë dalë kanë qenë përmes zëdhënësit të Kremlinit Dmitri Peskov, i cili ka thënë që drejtësia do ta bëj punën e saj me zbardhjen e shkaqeve të vdekjes së Aleksej Navalnit. Megjithatë, hetimet janë në një fazë, le ta themi kështu, ndoshta edhe të përmbyllura, të paktën shkaqet e vdekjes të Navalnit zyrtarisht janë përcaktuar natyrale në dokumentin që është dhënë ta firmoste nëna e Navalnit ditën e djeshme, kanë qenë pikërisht
kjo fjali e zgjedhur që Navalni ka ndruar jetë për shkaqe naturale në burgun e sigurisë lartë në Arktik, gjë e cila për Rusin të paktën konsiderohet e mbyllur si çështje, prandaj është kaluar edhe në aspektin e përgatitjes funeralit, që do të jetë një ceremoni private, të paktën kështu i është udhëzuar nënës Navalnit, e cila ka kundështuar këtë fakt duke pretenduar që fillimisht kërkon që të marrë trupin e të birit, gjë e cila nuk i lejohet, i është thënë që pas dy javësh mund të tentoj sërish për këtë, megjithatë ka shumë gjasa që Aleksej Navalni të përcjellet për në banesën e tij të fundit në një funeral tepër privat dhe sekret, ndoshta edhe pa pjesëmarrje në asnjë prej familjarëve të tij, ndoshta mund të jetë edhe përjashtim i mamas, i nënës së Navalnit, e cila nuk do të lejohet me shumë gjasa që të marr pjesë në funeralin e të birit. Xhef, ja kushtojmë minuta edhe mbetura edhe situatës me luftën në Izrael, se duket sikur ndizet një vatër pak më shumë edhe lihet më njëan një vatër tjetër, por duhet të kuptojmë që jemi paralelisht me dy luftra të cilat vazhdojnë pra, edhe në Ukrainë, por edhe në rripin e Gazës. Çfarë po ndodhet e konkretisht? Netanyahu ende nuk negocion për një armë pushim. Vijon betejën e tij dhe duket sikur nuk ka rrugë zgjidhje tjetër sepse në pikën ku është tani, po të bëj prapaktheu duket sikur do të kryqëzohet, më thonë sa. Faktikisht është një botë e trazuar, le ta themi kështu, është në Ukrainë, është një vatër tepër e rrezikshme edhe në lindjen e mesme, duke qëndruar tek Netanyahu. Netanyahu është një figurë politike aktualisht e cila po humbet mbështetjen ndërkombëtare dhe është rrethuar vetëm nga Shtetet e Bashkuara së fundit. Po, kanë qenë kritika tepër të ashpra, veçanërisht për synimet që ka në jugun e Gazës. Megjithatë, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu bashkë me kabinetin e tij të luftës miratoi një draft rezolut edhe në qeveri, por edhe në parlament, ku kundështonte Haftazi që Izraeli nuk do të lejoj formimin e një shteti të Palestinës, gjë e cila kërkohet me ngulm tashmë nga komuniteti ndërkombëtar, përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një mjet për të zgjidhur një herë mirë konfliktin me dekada që po zgjat mes Izraelit dhe palestinezve, veçanërisht në rripin e Gazës të kohëve fundit. Benjamin Netanyahu po bën betejën e tij politike i përfshirë edhe nga një presion i brendshëm, ka protesta të përditshme, madje ka ngritur këto protestues që janë kryesisht familjarë të shpengjeve të marra nga Hamasi më 7 tetor të vidit kaluar, që kërkojnë ndërheqjen me një hershme të Benjamin Netanyahu pasi ka refuzuar planet të ndryshme për shkëmbimin e tyre. Me gjitha të pak të zyrtarisht nga qeveria izraelite bëhet e ditur që një ekip po negocion në Paris me antar të ndryshëm të grupimit tjetër, por edhe me antar ndërkombëtar për mundësinë e lirimit të pengjeve. Ka pasur edhe një kundër ofertë nga ana Hamasit, por që gjithashtu kërkon lirimin e mira palestinezëve të arrestuar pas 7 tetorit, që mba në burgje, konkretisht ta kërkojnë lirimin e grave dhe fëmijëve, që do të ishte një shkëmbim ekuivalent, pasi edhe personat që janë, që mbahen peng nga ana Hamasit, në përgjithësi janë gra dhe fëmijë. Ndërsa duke qëndruar sërish tek pjesa e Benjamin Netanyahu, duket që figura e tij mund të shkojë drejt një ulje të popularitetit si brenda Izraelit, ndërsa jashtë le ta themi që e ka humbur këtë betejë të paktën në arenën ndërkombëtare. Kemi pasur edhe dy rezoluta që janë përfolur shumë këtë javë të paktën në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Njëra është paraqitur nga Algjeria, tjetra është paraqitur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por le të themi kështu që Shtetet e Bashkuara të Amerikës për herë të parë kanë përdorur fjalën armë pushim në një dokument zyrtar, të paraqitur në Kombet e Bashkuara, e cila kërkonte një armë pushim humanitar, edhe pse jo të gjatë, paktën në një periudhë të shkurtër, për t'i dhënë mundësi edhe vendosjes apo dërgimit të ndihmave ndërkombëtare në rripin e Gazës. Le të themi këtu që në veriun e Gazës veçanërisht është një situatë e jashtëzakonisht shumë e rëndë humanitare. Njerëzit atje kanë qarkulluar imazhe të ndryshme që edhe janë verifikuar. Njerëzit po detyrohen që të konsumojnë ushqim për kafshët që të mbijetojnë në atë zonë, pasi atje mungon
ushqimi bazë, mungon uj i pishëm, por gjithashtu edhe për përdorim sanitar. Pra është një situatë jashtëzakonisht shumë e rëndë në veriun e Gazës. Po din nga të shkojnë tani se i thon hikni nga këtej, shkoni në veri, nga veriu thon shkoni në jug edhe nga do sulmohen. Por gjithsesi është situatë me të vërtet as pak e mirë për qytetarët në rripin e Gazës. Jeff, po le të vim pak më afër se Rusia apo edhe lindja e mesme, le të vim pak në Kosovë. Jeff, kemi Albin Kurtin që vion edhe ai me politikat e tij me kokforci drejt vendimeve që ka marrë pra sa i përket dinarit, thotë që jemi partner me Shtetet e Bashkuara, por nga ana tjetër nuk i dëgjon shumë thirrjet që bëjnë Shtetet e Bashkuara. Rrezikon Kosova, Xhef, sanksionet më tejshme? Faktikisht sanksionet më tejshme, të paktën nga ekspertë ndryshëm dhe analistë ndryshëm, nuk rrezikon në këtë fazë, pasi çështja e dinarit është një çështje e brendshme dhe asnjë nga partnerët ndërkombëtar të Kosovës, të paktën, nuk kanë kritikuar vendimin, por kanë kritikuar mënyrën se si është komunikuar ky vendim, që ka ardhur jo në koordinim me aleatët e ngushtë të Kosovës, siç janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe Bashkimi Evropian, gjë e cila kanë nxitur një val kritikash, kryesisht më të zëshme kanë qenë ato të Shtetet Bashkuara të Amerikës, pasi ka qenë vendimi i radhës i ndërmarr nga qeveria Kurti, që ka ardhur jo në koordinim pra me aleatët e ngushtë, por nuk bëhet fjalë për sanksione, bëhet fjalë për një ftohje marrëdhënies, bëhet fjalë për ndoshta një tërheqje disi të ndihmës së madhe diplomatike që ka dhënë Shtetet Bashkuara të Amerikës vazhdimisht Kosovës në arenën globale. Ajo gjë u vure edhe në seancën e Këshillit të Sigurimit të Kombeve Bashkuara, megjithatë ka patur një mbështetje të fortë edhe në atë seancë, por kritikat për vendimin lidhur me dinarin serb në Kosovë kanë qenë të zëshme edhe në Këshillin e Sigurimit nga ana e përfaqësueses amerikane atje. Por nga ana tjetër kemi edhe Bashkimin Evropian tashmë që po i mëshon fort paktën kësaj çështjeje dhe ka caktuar 27 shkurtin si datë për mbajtjen e një takimi për të diskutuar për këtë temë, pra temën e dinarit serb. Megjithatë nga ana e kryenegociatorit të Kosovës Besnik Bislimi ka ardhur një refuzim, pasi sipas tij është hera e parë që ndërmjetësuesi Miroslav Lajçak i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi ka ndërmarrë një veprim të pakoordinuar apo të parën dakord më parë më palët, pasi Kosova ka kundërshtuar vazhdimisht dhe vazhdon të kundërshtoj që të mbahet një takim në Bruxelles në kuadër të dialogut për çështjen e dinarit serb. E vetmja temë që do ta detyronte ose do ta nxiste një përfaqësues të Kosovës që do shkonte në Bruxelles është vetëm ajo e firmosjes së marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve, e cila është pranuar verbalisht paktën nga të dyja palët, edhe nga Kurti edhe nga Vučić në takimin e shkurtit të vitit kaluar në Bruxelles dhe më pas edhe në mars me aneksin e zbatimit në Ohër, janë pranuar, por nuk janë firmosur dhe tashmë kërkohet paktën kjo qasje nga Kosova. Por ndërkohë në Kosovë në kjo çështje e dinarit duket si ka nxjerrë në pa edhe ndoshta mos ta themi një krizë, por një krisje të mundshme mes presidentes Vjosa Osmani dhe aleatit të saj zgjedhor të para disa viteve, kryeministrin aktual të Kosovës Albin Kurti. Duket tashmë që ato kritikat jo të zëshme, janë bërë të zëshme. Vetë presidentja Osmani ka deklaruar që qëllimi me kryeministrin Kurti është i njëjtë në përfundim, por mënyra se si do arrijnë këto qëllime janë të kundërta nga palët, që sinjalizon ndoshta që e zgjedhjet e ardhshme nuk do të kemi një koalicion parazgjedhor mes listës guxot të Vjosa Osmanit dhe vetëvendosjes të Albin Kurtit. Okej, Xhef, në dy Kosova si po shkon? Kosova, ditari Kosova po shkon mirë, mendoj që po shkon mirë. I kemi kushtuar një vëmendje të veçantë veçanërisht Kosovës, pasi është një periudhë siç e theksova ku bota po vlon tashmë konfliktet, po kërcënojnë sigurinë dhe stabilitetin global kudo dhe Kosova është përcaktuar një pikë nxehtë. Paktën veriu i Kosovës është përfolur shpesh nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, nga Bashkimi Evropian, nga NATO si një kërcënim i mundshëm ku Rusia po tenton që të ndërthurë ato planet malinje përmes
serbis për të krijuar një pikë tjetër të krizës në botë e cila do të rrezikonte jashtëzakonisht shumë jo vetëm qytetarët shqiptarë dhe të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, por të gjithë rajonin siç është theksuar shpesh dhe mendoj që të paktën në një farë forme të kontribuojmë që ky shqetësim të bëhet edhe më i gjerë, por gjithashtu që të ndikoj edhe këtu në Tiranë, që qeveria shqiptare t'i kushtojë më shumë vëmendje këtij aspekti, vëmendje e cila faktikisht nuk ka qenë e vogël pak nga qeveria shqiptare. Kemi parë edhe kryeministin Rama në konferencën me Anthony Blinken, sekretarin e shtetit amerikan, që përmendi pikërisht këtë pikë ku duhet garantohet me dojë mos siguria në veriun e Kosovës, por në të gjithë Republikën e Kosovës. Faleminderit shumë Xhef për këtë përmbledhje, edhe zhvillimeve ndërkombëtare edhe këto të rajonit. Ne shkëputemi vetëm për pak, zonja dhe zotrin, kthehemi në orën 9 me informacionet, me lidhjet tona drejt për drejta, por edhe me temën e fundit do të flasim pak edhe për turizëm, destinacione. Fizikanti teorik gjerman, i njohur si krijuesi i matematikës kuantike Werner Heisenberg, i shkruan një letër fizikantit Wolfgang Pauli, në të cilin i përshkruan parimin e tij të pasigurisë për herë të parë. Parimi i pasigurisë së Heisenbergut thotë se sa më saktësisht të përcaktohet pozicioni disa grimcave, aq më pak saktësisht momenti i tij mund të parashikohet nga kushtet fillestare dhe anasjelltas. 1945. Gjatë luftës së dytë botërore, kryeqyteti i Filipineve, Manila, qirohet nga forcat e kombinuara filipinase dhe nga ato amerikane. Manila ishte qyteti i dytë më i shkatëruar në botë pas Varshavës gjatë luftës së dytë botërore. 1954, fillon zyrtarisht vaksinimi par masiv i fëmijëve kundër poliomielitit me vaksinën Salk në Pittsburgh. Poliomieliti ose paraliza infantile është një sëmundje infektive shkaktuar nga polivirusi. Në rreth 0.5% e rasteve ka dobësi të muskujve që rezulton në pamundësi për të lëvizur. 1960, lindi në Tokyo Naruhito, ai është perandori i Japonisë. Naruhito u aderua në frontin e krizantemës më 1 maj 2019, duke filluar epokën e Reiwa, pas abdikimit babait të tij, perandorit Akihito. Ai është monarku i 126 sipas rendit tradicional të suksesionit të Japonisë. 1965, ndron jetë në moshën 74 vjeçare Stan Laurel, aktor, shkrimtar dhe drejtor filmik angles, i cili ishte pjesë e dyshes së komedisë Laurel dhe Hardy, apo siç e njohim të gjithë Olje dhe Steli. Të dy u renditën në krye midis akteve më të mira të dy fishta në një sondazh në Mbretërinë e Bashkuar në 2005 për komedianët. 1997, shkencëtarët skocez njoftojnë klonimin e suksesshëm të një qingji, Dolly, me kontributin e tre deleve nëna. Një me vez, tjetra me ADN dhe e treta, kishte mbajtur në fetus embrionin e klonuar. Shkenca e paraqiti Dollin si arritjen e vitit.
këtu mungojnë kauzat e protestave. Është një fakt që ritemelimi është shumica në Partinë Demokratike. Gjatë arrestit në shtëpi ke të gjitha ndalimet që ke dhe gjatë arrestit në burg. Për vetë Partia Socialiste që ditë të cilën e kam pritur gjatë dhe sa kanë 30 vite që akuzojnë publikisht zotin Berisha. Kjo nuk quhet në rrugë e Salës, por quhet rrugë e shpresës. Ndërkombëtarët kërkojnë që të ndërmjetësojnë uljen e palëve në dialog. Përgjësia qeverisë është e kryeministrit, përgjësia penale është individuale. Këtë herë Rama ishte i prerë në argumentim. Ka luksin që të ketë përballë një opozitë që është e dobët. Lider të Bashkimit Evropian do të jenë në Tiranë. Partia Demokratike që ka thirrur edhe protestën e sotme. Vivoreki dhe Range del Ruolo. Una domanda perfettissima. I gjithë vendi është ndikuar nga kushtet e rënduara atmosferike. Fokusi ku do të vendoset? Zgjerimi i kufive të Europës. Kryeministri Kurti dorëzoi kërkesën për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Pranimi nga Republika Çeke që ka dhe presidencën aktuale të Bashkimit Evropian. Kosova nuk arriti që ta marrë liberalizimin e vizave. Brenda aktivitetit ne do të kemi vendime pozitive. Një raket Iskander ka shpërthyer në Kramatorsk. Internet 7.8 të shkallës së Richter ka goditur Turqinë dhe Sirinë. Dramat njerëzore janë në moment vërtet në rast. Funerali shtetëror në nder të mbretëreshës Elizabeta e dytë ka pasur 2 minuta heshtje në të gjithë Britaninë e Madhe. Kthemi dita jonë zonja dhe zotrinish, momenti tani për t'ju informuar, do t'ju tregoj të rejat më të fundit. E nisi me një lajm që vjen pikërisht nga Shkodra, një automjet është djegur gjatë natës në qendër qytetit. Fillimisht u dyshua për vendosjen në stacie lëndë plasëse, por më pas policia njoftoi se mjetit në pronësi të një 40 vjeçari ishte hedhur lëndë djegëse. Bëhet fjalë për një mjet tip Audi parkuar pranë teatrit Migjeni. Makina ka psuar dëmet konsiderueshme, por fatmirësisht ngjarja rezulton pa lëndime njerëz. Sa kaq policia vijon këqyrjen e kamerave në përpjekje për të identifikuar autorin. Kuvendi hoqi nga rendi ditës amnistin penale, me refuzimin e demokratëve për konsensus, socialistët do dalin kërkim të votave. Ulsi Manja vuri bas publik se do të siguroi shumicë kushtetuese për ta miratuar, por ndërkohë, me forcën e kartonit, socialistët kaluan marrëveshjen për emigrantët me Italinë, pros së cilës votoi edhe PDIU. Lulzi Basha përsëriti se vetëm mënyrë për të dhënë votat për amnistin penale është heqja e përfitimit për zyrtarët të dënuar nga gjykata e posaçme antikorrupsion, si dhe përfshirja në amnistie protestuesve të Partisë Demokratike. Deputetët që do të përfshihen pazar me socialistët nuk do të gjejnë qetësi dhe do të përndiqen politikisht, pohoi Lulzi Basha. Rama ishte në parlament për ta votuar marrëveshjen me Italinë, por miratimin e aktit e komentojnë rrjetet sociale. Votat e dhëna nga deputetët e tij konsiderohej si një ndihmë për vendin fqinj, duke nënvizuar se Shqipëria po qëndron bashkë me Italinë duke zgjedhur dhe prej si vendandari i Bashkimit Evropian dhe duke rënë dakord të ndajë një barrë që Evropa duhet ta përballojë bashkuar si një familje e tërë përballë një sfide të guximshme që ka përcen ndarje tradicionale të majta apo të djathta. Taksat e pronës nuk po mbledhen ai sa duhet, nga 10 miliardë që u parashikuan arktimet vetëm 6.1 miliardë u mblodhën. Ndikim në këtë situatë ka pasur emigracioni, ku sidomos në rrethe shumë shtëpi janë të braktisura. Që prej vitit 2018 të moshuarve në azile ju është përcaktuar një kuotë ditore për të ushqyer në vlerën e 360 lekëve në ditë. Por për shkak të mos indeksimit, ata po arrin të blejnë më pak produkte. Kryetari i BDI-s Ali Ahmeti prezentoi Bujar Osmanin kandidat për president në Maqedoninë e Veriut. Në blokun shqiptar do të kemi dy kandidatë për president, Bujar Osmanin nga BDI-a dhe Arben Taravarin nga opozita. Bashkimi Evropian kritikon kryenegociatorin e Kosovës Besnik Bislimi që akuzojnë ndërmjetësuesin Lajçak se ka shkelur parimet në dialogun Prishtinë-Beograd.
pretendimi Bislimit ishte se nuk mund dërgohet çështja e dinarit në Bruksel, pasi nuk është pjesë e tryezës së dialogut. Rusia ndërkohë po bëra propagandën e saj në Ballkan duke shfrytzuar politikanë, institucione fetare dhe media. Kjo u tha gjatë samitit ballkanik për dezinformimin mbajtur në Prishtinë. Kritika pati edhe për Beogradin që, siç tha, po favorizon përhapjen e ndikimit rus. Por Rusia vlerëson se rreziku për një luftë bërthamore është shumë i lartë. Zëvendës presidenti i Këshillit të Sigurimit Federatës Dmitri Medvedev kërcënon perëndimin duke thënë se dërgimi i avionëve të luftës F-16 në Ukrainë do të çojë në një konflikt nuklear. Nga ana tjetër, presidenti amerikan Joe Biden u takua me gruan e opozitarit vdekur rus Aleksej Navalny, Julia Navalnaya, në Kaliforni, në shtëpinë e bardhë dhe në një mesazh në platformën X, Biden tha se trashëgimia e guximit të Aleksejt do të jetojë tek Julia dhe njerëzit e panumërt në të gjithë Rusinë që luftojnë demokracinë dhe të drejtat e njeriut. Biden ka fajsuar Putinin për vdekjen e Aleksej Navalny. Kishte një përmbledhje të gjithë informacioneve më të fundit, zonja dhe zotërin. Tani do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me reporterin e ekonomisë në A2CNN. Ne do të jemi me Mario Braka, i cili është zhvendosur në teren për folur pikërisht për informacionin që ndoqëm edhe pak më herët, atë të caktimit të një kuote, Mario, për azilantët, pra të moshuarit që qëndrojnë në azile, dhe që është vetëm 360 lekë. Tani më thuaj ti çfarë mund të bëjë një moshuar me 360 lekë, Mario? 360 lekë dhe një shumë kjo që nuk ndryshon prej vitit 2018, pra. Në qofse ne kemi pasur në shtatorin e vitit 2021, kur nisi dhe të kulmoi kriza e çmimeve, vitit 2022, por edhe vitit që sa po lëm pas vala e krizës, le të themi mbeti aty, në fakt kjo shumë 360 lekë, që është më e ulët edhe se minimumi jetik i përcaktuar nga Banka Botërore, që është 560 lekë në ditë, ka mbetur e pandryshuar. Pra, një moshuar i cili jeton në një prej 6 institucioneve të kujdesit ndaj të moshuarve, pra në Tiranë, Fier, Poliçan, Gjirokastër dhe Shkodër dhe Kavaj, duhet të shpenzoj çdo ditë vetëm 360 lekë, që nëse ne do të bënim një lloj shporte të konsumit bazuar te dhënat e Institutit Statistikave, do të ishte mjaftueshme në fakt as për 2 vakte. Në këtë përfundim del madje edhe kontrolli i lartë i shtetit, i cili kërkon nga institucionet e pushtetit vendor, sepse institucionet e kujdesit të moshuarve, që ne gjerësisht i njohim dhe si azile, janë, le të themi, në bashkërendim të dy pushteteve, të pushtetit qendror, që është Ministria e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale, dhe institucioneve të pushtetit vendor, bashkia përkatëse ku ndodhet azili. Dhe kontrolli i lartë i shtetit, pasi ka bërë gjithë verifikimet e mundshme, pasi ka analizuar kostot, pasi ka analizuar dhe nevojat që këta të moshuar kanë, ka arritur në konkluzionin që duhet me patjetër që kjo shumë të indeksohet. Mario, duke marrë parasysh buxhetin e ri, vitit 2024, një pyetje që të gjithë do donin ta bënin, kur vjen puna tek tema e të moshuarve, pensionistëve konkretisht, është a do të ketë diçka më shumë shporta për ta këtë vit? Jo, parashikon pothuajse të njëjtat masa siç kanë qenë ndër vite, një indeksim të masës së pensionit e cila do të ndodhë në tetor të vitit të ardhshëm, por që nuk parashikohen masat të tjera shtesë, paketat, le të themi siç kemi pasur në vitin 2022, paketa të mundshme rezistence. Po për të rikthyer edhe një herë tek tema e azilit, duke qenë se raporti i kontrollit të lartë të shtetit ishte voluminoz, më shumë se sa 40 faqe, dhe ndër të tjera kontrolli i lartë i shtetit kritikonte institucionet se për shkak të një kushti që të moshuarit duhet të plotësojnë, pra përveç moshës që duhet të jenë mbi 65 vjeç për të qenë pjesë e azileve, do duhet të derdhin nga kontributet e tyre 40% të shumës mujore që ata marrin. Pra, për një pensionist i cili ka një pension mesatar në vlerën e 16.000 lekë, ai do duhet që 40% kësaj shume t'ia jap azilit ku jeton dhe vetëm pjesën tjetër mund ta gëzojë për jetuar me dinjitet. Dhe për kontrollin e lartë të shtetit, le të themi kjo nuk është e drejtë sepse nuk i lejon atij që të plotësojë nevojat e tjera bazike. Ndërkohë, për buxhetin e vitit 2024, i cili në fakt ndryshoi ende pa nisur mirë viti, në pak se 2 muaj pasi kishte nisur së funksionuari, ka ndodhur edhe rishikimi i parë i tij. Fondet në dispozicion për skemën e pensioneve vijojnë të jenë të njëjta, madje duke marrë parasysh arritjen e marrëveshjes me Italin për njojën e ndërsjellë të sigurimeve shoqërore, pra të viteve të punës, do duhet në fakt që të kemi një rishikim tjetër të buxhetit, sepse ai fond në dispozicion aktual është i mjaftueshëm vetëm për të mbuluar
shpenzimet ose nevojat e pensionistëve, 678.000 pensionistëve në vend. Momenti që do të bëhet njëja e ndërsjell edhe me Italinë, do duhet të ketë një fond shtesë për të plotësuar edhe buxhetin për pensionistët, të cilët do të përfshihen në skem si pasojë marrëveshjes. Pare, duke shfrytzuar këtë komunikim dhe duke mbetur tek zhvillimet ekonomike, Shqipëria ka ndalur importet e dhënëve dhe vive nga Greqia, Bullgaria dhe Turqia. Kjo për shkak të smundjes së lisë së dhënëve, gjithashtu Suedia, Bullgaria dhe Franca ishin ndalur importi i shpendëve për shkak të smundjes së influencës aviare. Çfarë do të thotë? Do thotë që për momentin, deri në një afat të pacaktuar, nuk do të lejohet importi i dhive, dhenve dhe disa kategori shpendësh për shkak të sëmundjeve të gjetura në këto shtete. Më herët ne kemi pasur vendimarrje të ngjashme edhe për nga Maqedonia e Veriut për ndalimin e importeve të derrave, por edhe nga vendet e Europës Qendrore për shkak sepse atje ishte zbuluar një sëmundje e cila prekte këtë kategori. Dhe Shqipëria ndërmori hapin për të ndaluar importet. Sigurisht që sqarohet që të dy këto kategori sëmundjesh, të zbuluara si lia e dhënëve, por edhe influenca aviare e shpendëve, janë sëmundje të cilat nuk transmetohen te njeriu, nuk përbëjnë rrezik për shëndetin e njerëzve, por gjithsesi përbëjnë rrezik për popullatën e shpendëve dhe të dhive dhe deleve. Në këtë rast është bërë ndalimi i importeve deri në moment të dytë, kur të ketë dhe raportimet tjera nga institutet europiane të veterinarisë, në momentin që Instituti Europian i Veterinarisë do të dalë në përfundimin që nuk ka rrezik të shtuar, atëherë do të kemi ndoshta edhe një vendim nga qeveria e Shqipërisë për të lejuar import të pjesëshëm e për të shkuar më pas në një hap të dytë për importin e plotë të gjithë kategorive të importueshme nga jashtë. Pra për momentin nuk ka vend për krëmbana alarme? Jo, absolutisht, veçanërisht për shëndetin e njerëzve, nuk janë sëmundje të transmetueshme, mbeten në atë ciklin, atë zinxhirin e shpendve dhe të kafshve, dhe për momentin nuk ka asnjë rast të zbuluar në territorin e vendit, dhe situata të paktën brenda vendit është e qetë. Falenderoj shumë Mario për këtë komunikim të drejtë për drejtë dhe ne i rikthehemi temave tona duke qenë se kemi qenë përqendruar tek zhvillimet ndërkombëtare dhe në kultura apo turizmi sot. Prej disa muajsh konflikti mes Hamasit dhe Izraelit ka ndryshuar rrënjësisht jo vetëm rendin botëror, por edhe jetën e banorëve atje sidomos. Sot do t'ju sjellim historinë e Inas Albaz, mësuese nga Gaza, e cila mes jetesës vështirë në tenda kujdeset që fëmijët e saj t'u mësoj poezinë edhe t'i jap mësim anglishtë. Jeta për Inas Albaz, mësuese në Gaza, është kthyer tashmë në një kërkim të përditshëm për ushqim dhe ujë për fëmijët e saj. Por ajo e thyen monotoninë sa më shpesh që të mundet, qoftë me një përbërës të freskët për tenxherën e saj të gatimit, apo kohën e studimit me fëmijët e saj në çadrën e tyre. Familja Albaz nga kampi refugjatëve Al-Shati është në mesin e rreth 1.5 milion palestinezëve, të grumbulluar në zonën Rafah në Gazën Jugore, pas sulmit ushtarak izraelit i cili i zhvendosi nga shtëpitë e tyre. Albaz tha se fëmijët e saj ishin të ngopur me ushqime të konservuara, një nga të vetmet gjëra që ajo mund të gjente për t'i ushqyer, por ishte e lumtur që falë rreshjeve të fundit, një lloj bime ushqimore e quajtur mallow ishte rritur aty pranë dhe ajo kishte mundësi që të gatuante vaktin e ardhshëm. Punët e përditshme si përgatitja e bukës, fshirja e rërës nga streha dhe larja e rrobave me dorë në kohë të vogël kërkonin kohë, por Albaz ishte e vendosur ta vazhdonte arsimimin e fëmijëve të saj. Unë nuk e hum kohën në tend. U mësoj Kuranin, u mësoj poezi dhe fal Zotit. Fëmijët e mi janë si të gjithë fëmijët palestinez. Dhe ne të gjitha nënat duam që ata të jenë njerëzit më të mirë. Duam që të marrin të gjitha të drejtat e tyre që ne u privuam. Fëmijët tan po vuajnë. Janë të privuar nga këto të drejta, por ne si gra jemi të duruara dhe punojmë shumë. E gjunjëzuar brënda qadrës, vajza e saj, Anod, recitoj një poezi në arabisht, me një intonacion të gjallë. Albaz ul me djalin e saj Sualem, duke i mësuar ati anglishten bazë. Izraeli filloj fushatën e ti në Gaza, pasi militantët e Hamasit që kontrolonin teritorin, sulmuan qytetet izraelite më 7 tetor,
duke vrar 1200 njerëz dhe duke kapur 253 pengje, që atëherë rreth 30.000 njerëz janë konfirmuar të vrarë në Gaza sipas autoriteteve shëndetësore, me mijëra të tjerë të vdekur dhe të pagjetur në ndërtesa të kthyera në Djerina. Mirë, ku jemi. Interesante në Gaza. Interesante si histori. Një histori frymëzuese që edhe mes atyre torturave dhe vuajtjeve ka kohë atje edhe për të mësuar madje edhe gjuhën angleze. Por ne tregojmë tani një tjetër histori frymëzuese, do të jetë Armendi, i cili do na prezantojë një personazh me djalë që është student i gazetarisë, ka një pasion shumë të madhe për gazetarinë. Dhe Armend, po ta lëm ty tani, na trego pak të veçantat e këtij miku të ri që ti ke bër tani së fundi. Armend, shohë e kthyer në ambientet e fakultetit të histori filologjisë apo jo? Jam me një mik të ri, por ndoshta me një koleg të ardhshëm në pjesën e gazetarisë. Jam me Mikel Shahinin, i cili është student i vitit të dytë, dhe për t'treguar diçka pikërisht frymëzuese, ajo cilat jo vetëm pasionit, por edhe aspekti tjetër, aspekti social, ku shpesh ne ndeshemi para gjykime apo vështirësi të ndryshme nga aspekti shëndetësor. Mikeli ka një kufizim në shikim, por që do na tregoj vetë se si ka qenë gjendja e Mikel se përket shikimit dhe pse vendose pikërisht të jesh student i gazetarisë. Po, një mëngjes, gazetarinë kam pas gjithmonë pasion, qysh i vogël, pavarësisht vështirësive që has mbas shumti në këtë fakultet që mund të jetë qoftë që nuk ka mënyrën e duhur për të bërë mësimin ose për shkrimin, por që mundojmë që t'ja dalë me gjithë vështirësit që hasë. Gjendja jote shëndetësore aktuale si është? Ka arritur të bësh ndonjë ndërhyrje për të përmirësuar pjesën në shikim, si ka qenë situash edhe më herët, sa i përket vështirësis, t'je përmende pak të pjesa e të mësuarit, por si ka qenë jeta jote? Po, tashi kam bërë një ndërhyrje këtë kote fundit, por më përpara kam pas një problem që ka qenë strapizmi, që është zgjidhur edhe besoj që do japi rezultat. Dhe besoj që do kem rezultat mirë për të vazhduar në të ardhmen. Çfarë të pëlqen më shumë te gazetaria? Çfarë gazetari do të jesh? Në terren, në studio, ke menduar të jesh i profilizuar në një fushë caktuar? Që më pëlqen moderimi dhe spikerimi, por tash kot e fundit që kam bërë këtë ndërhyrje, them që mund bëj edhe role të tjera si reporter ose gjëra kështu. Në shkollë keni arritur të bëni ndonjë praktik, pra je arritur të situash të afrohesh me profesionin, apo jeni ende në pjesën teorike? Akoma jemi në pjesën teorike, por besoj që tashi do filloj edhe praktika. Në shkollë kush të ka ndihmuar për para se të bëj operacionin? Në shkollë kam pas në të shoqe që i kam edhe tashi, Eriselda dhe Evgjeni, që më kanë ndihmuar për çfarë lloj gjëje. Kush ishte vështirësia më e madhe? Pra në pjesën të cilët ti kufizoheshe në shikim, pra ishin paragjykimet, ishte pjesa për të mësuar, për të lexuar, për të qenë komod në ambientet auditoreve? Që kam pas vështirësi ka qenë pjesa e paragjykimeve shumë, pasi gjithmonë më kanë pas vënë re pjesën e shikimit, që ti nuk mundesh. Dhe për pjesën e auditorit ose kështu, është e vështirë për një njeri me aftësi të kufizueshme që qoftë tek orientimi i fakultetit, qoftë edhe tek mësimdhënia. Pedagogët janë shumë të mirë dhe përpiqen që të paktën unë të arrit që të paktën të marr atë dije që japin, por thjesht është shumë e vështirë. Edhe pjesa e shkrimit që unë nuk e di, është shumë e vështirë që të mundesh, por besoj që doja dalim. Po, çfarë të shtyr më shumë te kjo pjesë? Pra, ti the vështirësia e shikuarit e para, vështirësia e paragjykimeve e dyta, pamundësia jote për të qenë si thua i pranishëm apo i vëmendshëm maksimum gjatë auditoreve apo leksioneve. Pra, çfarë të shtynte me kaq shumë sfida që ti vazhdoje të ndiqesh këtë shkollë? Sepse kjo më duket sepse është dega me mirë që mund të shprehesh, e kam pas qysh i vogël pasion, edhe gjatë gjithë kohës rria në televizor dhe mendoja që a do t'ja rindo një di që edhe unë të mundem që t'jem gazetar si gjithë tjerit. Kë ke gazetar preferuar? Kë do idhu gazetari? Që kam Gjendje Fevziun, që është që më pëlqe pjesa e politikës,
dhe ka edhe shumë tjerë që por besoj që kë gazetari ndjekun shumë gazetarin politike, ndjekun shumë lajmet apo të përqindet edhe një gazetari ndryshe sporti, ekonomia, socialia. Ndjek gazetarin politike, si edhe lajmet, por edhe sporti nuk është se ngel mbrapa që më pëlqen. E kuptoj. Mirë, Mikeli mund të jetë një kandidat i mundshëm për zvendësuar Kristin. Megjithatë, nëse mundemi për pak kohë. Unë i them Mikelit mos e hiq dorë. Mikeli po pak në vend, nuk e di, më dëgjon nga përshtypje. Okej, po. Po patjetër. Është rada jote tani. Po, një mëngjesi të dashur shikues të A2, sot do të intervistojmë Kristin rreth vështirësive që has më shumë ti në këtë profesion. Okej. Okay. Dëgjon direkt në studio, mund të dëgjoj, kështu që shprehu lirshëm Mikel. Kristi, sa vështirësi hasni ju në këtë profesion që jeni çdo ditë në mëngjes live? Po, them të drejtën, hasim vështirësi, Ulona po më sheh mua tani se është kurioze të di përgjigjen. Hasim vështirësi, Mikel, sepse nuk është e lehtë që të përgatisësh 3 orë program çdo mëngjes, duke nisur që nga të ftuarit, nga temat, duhet të jesh shumë prezent me zhvillimet e përditshme që ndodhin, duhet të lexosh shumë, duhet të jesh, le të themi, tashmë së fundi edhe në rrjetet sociale shumë aktiv për të parë çfarë ndodh atje, për të kapur ritmin e gjërave, sepse ndryshe pastaj nuk ja del dot, ikin shumë shpejt ditët, fluturon koha, teknologjia avancon, kështu që le të themi gazetari sot apo edhe prezantuesi edhe moderatori janë bërë multidimensional, kështu që nuk është vetëm kjo koha që ne dalim thunë ekran nga ora 7 deri në orën 10, por është edhe një punë e madhe që bëhet pas këtij 3 orëshit këtu. Kështu që të falenderoj herë mbi të gjitha për pyetjen sepse ishte në të vërtetë pyetje shumë e mirë Mikel. Po, faleminderit. Të pysim amendin, sa vështirësi hasni në këtë profesion që gjdo ditë e bëni nga kjo kose? Ka vështirësi edhe shiu, edhe djelë? Vështirësia e parë është zgjimi në mëngjes. Zakonisht gazetarët që janë të redaksis lajmeve zgjohen ndoshta në orën 8 apo 9, ndërkohë ne të mëngjesit zgjohemi në orën 6. Kështu që vështirësia e parë është që ti duhet të mësohesh me gjumin. Vështirësia e dytë janë kushtet atmosferike. Dimri ka qenë i ftohtë, edhe ne dilim me xhupa, dilim me sharje, me kapuça, me doreza. Pra edhe kjo pjesa e vështirësisë kushteve, një ftohtë, një shi, ishte vështirë. Më e keqja është në verë, kur duhet të mbash deodorantin me vete, duhet të mbash antidiersin gjitha. Kushtet janë të vështira. Por vetëm po thuaj që edhe përgatitja e ushqimit në mëngjes që të del shumë kohë ata bësh gati bukën që në 6:30 mëngjes. Përgatitja është madje Kristi ka shumë të drejtë për të reduktuar pak kilet. Megjithëse un jam terren, duhet të marr ushqim nga shtëpia që të jetë pak më cilësor. Kështu që e përgatisim në darkë, e ruajmë në frigorifer, çojmë në mëngjes e ngrohim, e marrim me vete dhe e kemi për në drekë. Kështu që edhe ky është një aspekt çik i vështirë edhe për ne, domethënë, sepse ndoshta mund ta gjenim gati kur shkonim drekë në shtëpi, por që preferojmë ta kemi pak më ndryshe. Po që sa kam parë un ja ke dalë më së mirti dhe Përpiqemi. Mikel, tani qëllot lutem me pyetje për edhe për Aulonën, se po pret Aulona, po na sheh kështu. Po, mëngjes Aulona. Aulona sheh kështu. Sa e vështirë është jesh e bukur. Ja një jurëm të shkuar se ka qenë smur. Pa, bravo, faleminderit. Ja, kjo do të thotë që ti je i vëmendshëm dhe kjo më pëlqen. Faleminderit. Ndërsa ju, për ju është një pyetje pak më ndryshe. Sa të vështi e keni që qëni mëgjes se ju duhet bëni gati jetë më shumë se quna? Bravo! Grimi, Mikil, unë të bëj një kompliment sepse ke një karakteristikë që duhet a ke gjithë gazetarët. Ti je i vëmëndshëm dhe ndaj detajeve dhe bën dallimin nga personazhet që ti pyet, kështu që bravo, është vërtet, unë qoj më herët nga gjithë këta, të tërë të ankuan që qoj më herët, e kemi të vështirë të përgatisim mëngjesin, drekën, apo nuk e di se çfarë, dije që unë qoj më herët nga të dy këta, kështu që qajnë kotë. Me qef, sigurisht, nuk vi me vështirësim të unë. Jo, të del gjumë që ku kohë. Qojmë në orën 5 të mëngjesit, Mikel. Por që ja vle edhe mundimi se bëni këtë emision kaq të bukur. Ja vlen, dëgjoj, Mikel, është e kohë që neve të ankohemi sepse bëjmë një punë shumë komode, bëjmë punën që duam, në fund fundit jemi në ambiente fantastike, punojmë me njerëz që i duam. Kështu që janë të tjerë ata që duhet ankohen, ne jemi shumë të favorizuar dhe turoj me gjithë zemër që dhe ti ta gjesh pasionin tënd, mos u dorëzo
dhe kërko atë që meriton të gjitha, kështu që forca. Edhe unë i kam dy fjalë, Mikel, e dëgjova historinë tënde dhe duhet të them diçka, të mos ta harrosh faktikisht, është ajo që ti nuk duhet dorëzohesh asnjëherë në këtë dëshirë që the e kam pasur që i vogël për të bërë pjesë e ekranit, qoftë si gazetar, si reporter, si moderator, gjithçka, nuk ka asgjë që nuk bëhet, mjafton të kesh dëshirën që ti duket që e ke të madhe, kështu që mos i çdor, edhe unë jam i bindur që shumë shpejt do të shohim në ekran, edhe këtu do jemi kur të kemi lidhje të tjera drejt për drejta. Do ishte keq. Edhe kur do të gjejmë pastaj edhe me kostume dhe me kollare ndoshta. Faleminderit, besoj se këto sfida do ja vlejnë edhe për mua. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit Mikel për suksese. Urime për emisionin kaq të bukur që e bëni çdo ditë. Faleminderit Mikel. Faleminderit, faleminderit shumë. Na e ke lënë edhe Armendin pa fjalë, më duket tani. Armend, ki parasysh që ka filluar konkurenca. Okej, okay, mirë, që jemi, falenderit që una punë të mbarë, mund të pini dhe një kafe bashkë dhe Armendi të tregojmë më shumë se si funksionon këtë punë. Ishte kënaqësi, bukur, bukur, okay. Rikthehem pak edhe disa vite mbrapa Olona te ambientet e fakultetit, ne kishte marrë balli pak pra të hyrjen atje që kemi shkuar për vite me radhë. Por, çfarë ka ndodhur dje? Çfarë ka ndodhur dje? Nuk ka ndodhur ndonjë gjë e madhe dje, nuk është se kishim ndonjë çudi të madhe, ka sporti po, kishim ca rezultate të bukura në Europa League, që i kemi edhe këtu në ekran, por që nuk pati ndonjë nga këto befasitë mëdhaja. Në fakt, ram sy humbja e Milanit, po nuk ishte kur i thon Aulona me zarar, sepse kishte fituar ndeshjen e parë 3-0, kështu që me një humbje 3-2 në fushën e francezëve 3-1, nuk i gjeti asgjë ku gjezinte Pioli, sepse kalojnë në fazën tjetër të Europa League. Kemi kualifikimin e Benficas gjithashtu, barazoi 0-0 me Toulouse, por për sa i për shkak të fitores në ndeshjen e parë në shtëpi atje në Portugali, kualifikohet kështu edhe Benfica, pra pas Milanit. Kemi gjithashtu kalimin më tej të Freiburgut kundër Lens, skuadrë gjermane kundër një skuadre franceze, është kualifikuar ndërkohë edhe skuadra e Karabagut më tutje, skuadra azere pas fitores thellë në fakt në ndeshjen e parë 4-2, u mundën 3-2 në ndeshjen e dytë nga Braga, por gjithsesi nuk ishte e mjaftueshme për skuadrën tjetër portugeze për të kaluar, kështu që kalon Karabagu. Roma pati një sfidë me të vërtet bukur edhe shumë të fortë që ju deshën vetëm penaltit në fund për të siguruar një bilet më tutje, dhe ishte ky dueli që e kemi pasur edhe në Air Albania dhe që nuk po i ndahen me sa duket goglat njëra tjetrës. Roma dhe Feyenoord. 1-1 përfundoi sfida edhe në Olimpico, ndërkohë që edhe e para kishte përfunduar 1-1 dhe më pas u deshën penaltit. Në fakt i trëmbi pak Lukaku të gjithë tifozët e Romës kur e humbi penaltin e dytë të goditur, edhe u krijua për një moment përshtypja se Roma nuk do të dilte, do të kalonte, por që gabuan edhe holandezët me Hanko edhe Jahanbakhsh, dhe më pas Cristante, Aouar dhe Zalewski realizuan, ishin cak nga pika e bardh, duke bërë që Roma të kaloi më tej dhe të vazhdoi ëndrën tani për të fituar pas Conference League edhe Europa League, se shihen në fakt edhe si ndër pretendentët më të fortë. Surprizuese absolutisht fitorja e Sparta Pragës 4-1 ndaj Galatasaray. Fitore e bujshme, duke eliminuar një nga skuadrave më të rëndësishme të futbollit turk, siç është Galatasaray, por kemi gjithashtu edhe kualifikimin e Marsejës, që fitoi 3-1 me Shakhtar Donjec, ndërkohë që është ka kaluar më tej edhe Sportingu i Lisbonës, duke u mjaftuar me barazimin 1-1. Okej. Okay. Mirë, unë do doja përpara se të shkëputeshim për pak, çojim pak edhe sërish faqen e A2CNN, sepse në fakt është rrotulluar ajo faqe e A2CNN dhe ka disa zhvillime që në fakt nuk janë aq të hijshme, duke qenë se është edhe mëngjes, ka disa lajme tronditëse në fakt që vijnë pikërisht në Durrës, po është një 19 vjeçare që ka vrarë babain dhe ka varrosur, po 19 vjeçare, ka vrarë babain dhe ka varrosur në oborin e shtëpisë. Japim vetëm disa detaje. Grupi posaçëm hetimor po vijon hetimet e thelluara për të identifikuar dhe vënë përpara përgjegjësitë ligjore e shtetas të tjerë të implikuar në këtë ngjarje. Trupi 50 vjeçarit është zhvarosur dhe është transportuar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për kryerjen e ekspertizave të mëtejshme, pra është vërtet një lajm tronditës ky. Policia ka gjetur pas 10 ditësh kërkime trupin e pajet të një 50 vjeçari që ishte shpallur, i shtukur nga familja dhe pas hetimeve ka zbuluar se ai është vrar nga e bia. Është një ngjarje vërtet tronditëse, por që do doja ta lini me kaq. Kurioz dim shkaqet e Olona, sepse të
vrasësh babajnë dhe tavarosësh duhet të jetë një arsye. Në media përshakuon ideja që vajzat paktën justifikohet me faktin që jati donte ta fejonte jo me dëshirën e saj, kështu që megjithatë kjo rast që nuk justifikon asgjë. Kjo nuk e justifikon kurse si. Mirë, rikthehemi për të kaluar pak edhe tek trafiku ndërkohë, shohim edhe me qemi minuta të fundit. I edhe një sy përpara se të ndalemi edhe tek tema jone e fundit se si ndryshon tani harta e kryeqytetit e shohim përgjithsisht në orën 7:20 tani është ora 9:29 minuta e shohim pak se si është ngjyrosur tani harta e kryeqytetit sepse ka prezencë më të madhe të trafikut. Shohim ngarkesën më të madhe të cilën e merr tashmë nyjet le të themi kryesore të hyrjes në qytet. Jemi këtu tek Zogu i Zi rreth rrotullimit. Shumë se si ka nisur dalja dal të shtohet trafiku në dalje dhe saj pra në rrugën Asim Vokshi, në rrugën Don Bosco, rruga Dritan Hoxha, diçka më pak. Shohim më tutje pastaj kryqëzimin e 21 dhjetorit. Duket që rruga e cila lidh pra Muhamet Gjollesha me rrugën e Kavajës. Muhamet Gjollesha duket e lirë, ndërsa rruga e Kavajës ka pak ngadalësim tani në këtë kryqëzim këtu të 21 dhjetorit. Më tutje pastaj ka pak trafik pranë stadiumit Selman Stërmasi, e shohim jemi këtu pikërisht tek Suleiman Delvina, rruga pra drejtimi për në Unazën e kryeqytetit. Më tutje, shohim se si është liruar pak trafiku në zonën e kombinatit, ndryshe nga mëngjesi, gjithë volumi ishte rreth orës 7:20 minuta, tani e kemi këtë shiritin me të kuqet të shpërndarë, që do të thotë që makinat kanë lëvizur dhe janë afruar drejt qendrës kryeqytetit. Më e ngarkuar rruga e Kavajës në gjatësinë e saj e pam në kryqëzimin e 21 dhjetorit, por edhe ndërsa i afrohemi sheshit Skënderbej. Në tutje rruga e Dibrës vazhdon të mbetet problematike bashkë me rrugën e barikadave në ardhje pra drejt sheshit Skënderbej. Shohim pak një ngjyrë të theksuar të kuqe këtu tek zona e Brylit. Shohim se si rruga Kont Leopold Bertold është ose ndryshe, le ta themi, sepse ma merr mendja shumë pak njerëz Aulona mund ta njohin me këtë lloj emri. Jemi këtu tek fushat e Alidemit, zonja dhe zotrin, edhe është kjo rruga e re këtu që të nxjerr tek Bryli. Është e gjitha e ngjyrosur me të kuqe, që do të thotë janë të gjitha makinat në radhë atje. Është një semafor këtu që ju mban për më shumë se 90 sekonda, zonja dhe zotrin. Kështu që një trik i vogël Aulona, le të themi, duke qenë se unë e njoh mirë këtë rrugë se është edhe afër banesës time. Nëse doni që të ta shmangni këtë rrugën këtu që është e mbytur me trafik, mund të vihet fare mirë tek këto rrugicat e vogla këtu. Pra, ndiqet kjo rrugica këtu, Hodo Beg, që as emrin nuk ja di apo i vërtetës, vihet këtu te rruga Zdreni Aulona dhe del mu tek shkolla nënvjeçare Alidemi apo tek drejtoria e policisë. Jemi këtu. Futesh në Unaz, dhe del tek Bryli dhe ke shmangur gjithë këtë shiritin me të kuqe. Kështu që mendoj që e bëm një gjë të mirë për publikun tani për ta shpëtuar shtigjet e vogla dhe që të shpëtojnë shumë nerva mbi të gjitha. Mirë, përpara se të mirpresim dhe Fation Plakun për të treguar disa destinacione që nuk duhet t'u mbasim gjatë tyre ditëve, flasim në fakt për një prej tyre pasi burimet e dikushme që natyra e fali i dhanë edhe emrin një fshati në bashkinë e Maliqit. Por sot Burimasi vuan për ujë, pra pikërisht Burimas, sipas banorëve edhe atje pak ujë që kanë mbetur ju vjen në robineta dhe është i ndotur. Fshati Burimas në bashkinë e Maliqit është nga ato fshatra që e ka marrë emrin nga ajo çfarë natyra i ka falur me bujari këtij fshati. Bujari të cilën banorët aktual nuk mundin as ta përdorin dhe aq më pak ta shijojnë. Burimasi i Maliqit e ka marrë emrin pikërisht nga burimet e shumta që ka pasur dikur në këtë zonë. Por sot, në vitin 2024, Burimasi nuk ka më asnjë pikë ujë. Familjet në Çezma nuk kanë ujë të pishëm dhe ai pak që vjen nga një tjetër fshat. Bëjnë 30 vjet që po vajnë për ujin neve. Që kur u tha para 30 vjetëve kishim, nga 30 vjet tek teja nuk kemi ujë më. Për momentin marrim nga maçurishti ujë. Maçurishti ka 2-3 muaj, po filloi tha tira thahet. Po edhe ajo maçurisht që vin se janë të çara tubat. Uja dhe vin sa herë shit, bjen ujë turbull. Para shumë vitesh pjesë e kjo fshatit, duke filluar që nga kryeri fshatit deri në fund fshatit tu kalonte një burim, një jac, i thoshim ne jac. Ishte fshat me dy mullin. Aktualisht sot nuk ka lej që s'ka mullin, po s'ka edhe ujë për të pirë. Ne dhe kishim ujë këtu i thoshin burim, golaber, më parë burimas, dhe të vi sot i thonë burimas pa ujë.
Kur bashkëbiseton me banorët për këtë problematik, e kupton edhe arresën e pushtetit lokal ndaj problemeve të këtij komuniteti. Këtë pyetëm zinë njëri këtu. Të vëmë ne atje ne kemi mali që jemi larg. Nëse na vinë njëri të na pyesë. Nuk vin as administratori as. Jo, që kund bëran votimet. Dhe kjo është një nga arsyet kryesore që Burima si sot strehon vetëm moshën e tretë. Pasi pjesa më e madhe e popullsisë së dikurshme është detyruar të migrojë dhe emigrojë brenda dhe jashtë vendit. Ako jemi. Okej, okay, jemi në studio tani me Fation Plagun, zonja dhe zotrin, sepse jemi në fund programit tonë këtë ditë të premte dhe në të premteve ne përpiqemi që t'ju sigurojmë edhe her pas here destinacione apo vende që mund kaloni fundjavën në mënyrë të qetë, me familjen apo me shoqërinë, sikundrisht edhe sondazhi, apo edhe me pak turizëm më të vështirë, sikundër janë ngjitjet apo alpinizmi. Mirëmëngjes, mirë se vjen Fation. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Nasi dhe gjithmonë pyetja e parë, sa herë që ti vjen në studio, është për nga vjen. Kush ishte gjëja e fundit që ke bërë? Për nga vjen. Gjëja e fundit kanë qenë këto, maja e Lubotenit në Kosovë, në gjithëm këto maja e Lubotenit, ditë në shtunë bëm një shpelën e tre dritareve, dhe ditë në djelë pastaj bëm maja e Lubotenit. Është një maj relativisht e vështirë, pasi temperaturë në Kosovë janë mbi 10 gradë më tulta, dhe më thënë, dhe mbi 2000 metra fillon dhe rreziku i akullit dhe kështu që njerëzit duhet të jenë të përgatitur, pastaj fillojnë gjitje teknike ku duhet të përdorim kazmën, shkopinjt, patjetër ose kthetrat pastaj. Është diku ke 2400 ca metra, po është një majë shumë e bukur. Majë që duhet të jesh profesionist ta ngjisësh apo? Domethënë, unë kisha edhe disa amatorë në grup, po duke ja bërë gjurmët unë se ku të kalojnë, sidomos ke pjesa e akullit, pastaj ngjitja bëhet e lehtë domethënë dhe nuk kam probleme. Kjo mund përballohet. Por në fakt në këtë periudhë që ne të tërë si thua, për ne është mirë që jemi në një dimër shumë të butë, që pothuajse nuk po bën ftohtë, ai ftohtë tipik, i dimrit acart. Për ju që ngjiteni malet, kjo është në favor apo në disfavor? Kjo është në favorin ton, kjo është në favor, sepse sa më të ulta të jenë temperaturat, aq më e vështirë bëhet ngjitja, aq më rrezikshme. Për shembull, ishim në një majë në Tomorët, që ty s'ta pret mendja, domethënë, e gjithë ngjitja për 3 orë deri sipër në majë, domethënë, na shoqëroi një borë dhe një stuhi. Dhe tani isha në dilemë se nëse duhet ta anulloj apo jo. Le të themi kisha diku ke 20 persona. Po isha i sigur që 10 persona në grup donin që unë të vazhdoja. 10 persona të tjerë donin që unë të anulloja. Dhe të gjithë më presin mua se çfarë vendimi do marrë. Edhe për këtë arsye e anulluar, Fatjon. Jo, nuk anullova sepse është dhe pak tërë se kur ngjitesh në atë majë, s'duhet të kthehesh mbrapsht. Po pse? Po është me këtë, se është dhe si vendi shenjtë etj. Dhe duhet ta shosh deri në fund. Kur shkon domethënë s'duhet të kthehesh mbrapsht, duhet ta shosh deri në fund. Dhe kjo ishte ajo që më mbajti më shumë sepse kam shumë përgjegjësi për sigurinë e njerëzve, dhe kështu që ja dolëm deri në fund. Kur shkuam aty është një si pjesë kulti në majë, edhe futesh brenda. Të gjithë ishin duke u dridhur. Edhe po zhvishnin, po vishnin një diçka më të ngrohtë, hanin një çokoladë, dashon me shpeci tani, dashon dhe do fillojmë sa më shpejt zbritjen, se sa më shpejt zbret poshtë, temperaturë aq më të larta dhe aq më mirë ndjehet trupi. Dhe kështu që me vrap pastaj sa mbarua u veshëm që të gjithë edhe filluam uljen, ndërkohë po më vonon dy veda. O Fation, nuk shohim, po hajde më vetëm thjesht ndiq njerëz sepse ishte dhe si mjegull dhe duhet të ecë gjithë si grup, nuk mund të ikësh më përpara sepse mund të humbasësh nëpër malë. Dhe kështu që mirë është të ecësh gjithë si grup edhe duke ndjekur njëri tjetrin në dolë. Mos ka pamjet nga që vi nga maji i Tomorit apo jo? Po, kjo është maja. Kjo është maja, po. Spektakolare, pastaj që kanë qenë janarit, që kanë qenë kuar. Po, po, janë kjo gjithë që janë janarit, po. Kushtë atmosferike të vështira, më të vërtetë atje se të kufizojnë shumë shikimin. Kufizojnë shikimin dhe duhet të ecësh në grup, në asnjë mënyrë s'duhet të ndahesh nga grupi, po problemi është që dikush ka një ritëm më të shpejt, dikush ka një ritëm më të nga. Në qovë sa i e shpejt, pret këtë që të nga dara, a i ndërkohë po kafto, dhe duhet të eci, sepse në qovë se ti ndalon, pastaj
temperaturat ulen më shumë edhe ti ke ftohtë. Po jo vetëm i ftohtë, edhe kur je në temperatura optimale mendoj të humbet pak ritmi, edhe lodhja bëhet akoma dhe më e madhe kur ka patë ritmin e ngjitjes, pastaj është gjithmonë edhe më lehtë. Po duhet të kujtojmë edhe diçka që është e rëndësishme, se shpesh shohim për shembull që nisen njerëz për ekspedita për të ngjitur male, por nuk marrin të gjitha mjetet e nevojshme. Fatjon sa të rëndësishme janë veshjet, ato gjërat e nevojshme bazike në çantë. Shpesh njerëzit i nënvlerësojnë, po që ja përballesh me situata të tilla me kushte të vështira dhe pastaj duhet fationi të bëhet superhero. Po, është shumë e vërtet, pasi mali ka këtë, domethënë që asnjëherë s'duhet ta nënvlerësosh. Asnjëherë, për shembull, deri në periudhën e, nëse do jemi nëpër Alpe, deri në periudhën e qershorit dhe të korrikut, domethënë ti duhet i kthesh kthetra dhe kazmën brenda në çantë për çdo lloj arsye, sepse janë vetëm 50 metra ku është një faqe veriore, është me aku, e gjithë ngjitja është e thatë dhe s'ke nevojë fare për pajisje teknike. Po ndërkohë vetëm këy 50 metra për të kapur majën, qëllon që është kjo pjesë e ngrirë dhe vetëm për ato 50 metra ti duhet vendosësh kthetrat. Dhe për këtë arsye shumë njerëz e neglizhojnë këtë për shkak të peshës, sepse janë edhe çik të rënda. Ta bëjmë çantën sa më të lehtë, i lënë poshtë në makinë. Po ndërkohë kjo është fatale për ata. Edhe kjo që shërohet edhe shpreha të bëhet jeta malore, po, është me të vërtet malore. Edhe mali ka këtë, domethënë që asnjëherë s'duhet ta nënvlerësosh. Shumë veta më pyetën, thonë po ç'ke marr këtë kazëm? Po jo, po nuk ka, sidomos këto banorët e zonës që nuk e kanë idenë njerëz se ç'ndodh në maj, e thon fatjon po s'ka borë, si s'ka borë edhe shumë. Pjesa veriore është e gjitha me borë, pavarësisht ti poshtë në fshat nuk e shikon domethënë, po pjesa veriore që ne do kalojmë për të kapur majën, është e gjitha me borë dhe aku dhe për këtë duhet kazën, vetëm për 50 metra. Në fakt duke parë edhe video që ti hedh nga tër ato eksperiencat që ke bërë. Dalim tek e para, kjo mos gaboj është e Skoranës? Jo, maja e Trebeshinës. Maja e Trebeshinës. Shikoni çfarë pamje spektakolare që është. Ajo është gryka e Meshgoranit, edhe është diku një majë rreth 1900 ca metra. Pamja mrekullueshme fati. Po, është fantastike. Mos po me dron një herë janë spektakol. Ktu jemi në Kolcyr. Fletëm një natë në fshatin Katundisht, ke një bujtin, dhe të nesër në mëngjes vazhduam ngjitjen. Sa dhe... lartë është Trebeshina? Është i lartë shumë? Është 1900 ca metra, 1921. Dhe terreni është i përshtatshëm për gjithë? Terreni është i përshtatshëm. Është i përshtatshëm, vetëm në pjesën e majës hasëm pak borë, domethënë, po që nuk kishte problem, sa atë ditë për çudi, domethënë, temperaturat ishin më së okay. Një jamë përpara ishim nga krau tjetër përballë, është si janë vargmale Trebeshin dhe Mbel në Mërç, ngjitëm dhëmbelin, i gjithë dhëmbeli pjesa e veriore, domethënë, ishte në akull dhe do të bënim kujdes, duhet të përdorim pak thetrat dhe kazna. Mirë, shohim edhe një video tjetër për të parë sepse kështu kuptojmë edhe më së miri. Ktu jemi në majën e Velës në Mirdit. Rubik, Rubik Mirdit, ka rrethi Mirditës. Edhe kjo është një majë diku 1300 ca metra. I ashpër duket si terren nga pamja. I ashpër është gjitha në prej guri, e gjithë shtegu varion prej gurash, domethënë, duhet bësh kujdes, por që nuk duhet nënvlerësuar, megjithëse duket shumë afër, sepse është lezha përballë bregdeti e kështu, po është një disnivel që e ngjit prej rreth 1000 ca metra dhe shkon e gjithë ngjitja, nëse fillon nga poshtë, shkon gati rreth 4 orë. 4 orë. Vetëm ngjitja. Dhe mund të quhet një si thua destinacion i vështirë? Mund ty ke mesatarja, unë ke mesatarja, nuk është vështirë. Po, për shkak të terrenit dhe disniveli që është shumë rëndësishëm, që është gati 1000 ca metra. Mirë, shohim edhe një tjetër sepse pamje të flasim vetë dhe kuptojmë më së miri pastaj se me çfarë kemi të bëjmë dhe kuptojmë sa e bukur është Shqipëria, sa vende ka që nuk i njohim. Po këtu tani jemi? Këtu jemi në liçenet akullnajore të Sulbicës dhe Dobërdolit, që është midis kufirit Shqipëri-Kosovë-Malizi. Këtu pata dhe një incident ku Shqiponja më sulmoi dronin dhe ma hodhi, domethënë, poshtë në liçenë, po. E hodhi? Po, fati im që gjetëm dronin në liçenë dhe mora kartën e memorës se droni nuk u bënte më. Dhe me ato tre fotot që bëra, përdora këto liçenë, domethënë, përdora tek albumi që kam bërë për Shqipërinë, që titullohet Homeland 2. Pamjet marra pikërisht. Po. Ka të tilla, po mi ka ndonjë kështu si punë kësaj në histori tjetër që mund të tregoj që ne na duket e bukur, po ti e di pastaj se çfarë ke hequr. Po domethënë kam qenë dy herë të tjera po prap dukur larg e liçenit Dashit dhe
unë gritën 3-4 shqiponja në bas droni, kur më s'po shikoja, sepse nga që jam fokusohen ke liqeni dhe ke njerëzi, ku duhet i marë, kur më thonë 2.000 të mi, fation, se e din një historin dhe më thonë, fation 2 shqiponja, këshu, edhe me vrapë ula dronin poshtë, pastaj sepse kjo është vënd që është plot me shqiponja. S'kam parë më shumë shqiponjë në Shqipëri sa në këtë vend. Mirë, tani se kam një kuriozitet kur i hoqa atë kartën e memorjes, duhet ta kesh momentin e sulmit të shqiponjës te droni apo? Jo, nuk e kam atë moment sepse kisha mbaruar xhirimet dhe po ulja dronin poshtë. Kisha në lartësinë 500 metra dhe po ulja drejt shqiponja dhe ka kap në lartësinë 350 metra. Ah, okay. Do t'ishte fantastika, ajo mund t'ishte virale. Ishte spektakle dhe saj, por që isha mbaruar gjimë dhe thjesht për e ulja. Dhe nuk e pas Shqiponi. Po kjo është një destinacioni vështirë? Kjo është Maja e Korabit. Maja e Korabit është një destinacion, tu ka qenë koha shumë e mirë, pa dëbor është më e larta, 2764 metra, edhe ngjitet nga fshati Radomir. Përsa mund të ngjitet Maja e Korabit? Kjo nga ka shkuar rreth 9 orë gjysë, ngjitje dhe zbritje. Po. A, edhe zbritje pra. Edhe zbritje, duke përfshirë dhe pushimet, shpeshherë. Po mirë, pak më e gjatë ngjitja dhe pak më shkurtër zbritja apo? Po, ngjitja varion, domethënë më e gjatë, kurse zbritja është më e shkurtër sepse ecin më shpejt njerëzit. Terreni është i mirë pra, mund të përshkohet nga të gjithë korabi? Po. Terreni është shumë i mirë. Nëse është mot i mirë, domethënë të gjithë mund të apërshkuen, dikush mund të apëj për 9, dikush për 10, për të shërëndësika, a jenë gjithi majnë e korabit, majnë më të lartë. Po camping bëhet shumë në këto maja, për shumbull, Fation, që të shkosht në gjithë e gjithë jetë, vështë qatrat, apo është janë kushtet e vështira? Varet. Ose ndoshta jo në majë farë, në pikën më të lartë. Ti do të shikosh motin. Unë zakonisht kampingjet i bëj në periudhën e verës dhe të pranverë vjeshtë. Që favorizon edhe temperaturën. Që favorizon dhe motin nuk është shumë ashtu, sepse pastaj duhet kesh mjetet të specializuara, dyshekun që duhet kesh për minus 10 gradë, dhe më thënë, për natën, e këshu qadra duhet jetë 4 sezonale, dhe më thënë, ka ca gjëra specifike që duhet të marrësh parasysh. Po nuk të periudhë, jemi në shkurt, në fund shkurtit, gjatë fund javës, për shumë që e kemi tani afër. Po. Ku mund të shkojmë? Cilat janë ato destinacionet më, edhe më lehtëshëm, të arritshme, ndoshta jo për ne që si ndoshta shumë. Po Tirana për shkak ka një destinacion shumë të bukur që brenda ditës bën tre destinacione, digën e liçenit të Pashkashëshit, kanionin e Rrezenit dhe ngjites pastaj për tek shpella e Pullumbasit. Dhe është një udhim rreth 5-6 orë, po ti shikon tre destinacione dhe nga më të bukurat në rrethin e Tiranës. Vion është i njëjti shteg prej vitesh, nuk ka ndryshuar ai për tek shpella e Pullumbasit? Po, varion, domethënë, sepse ngjitet dhe nga lart, që është po? Ekollaj, që është për të gjithë, por pastaj për ata njerëz që duan aventurë, mund të futesh dhe nga poshtë kanionit dhe për ta ngjitur kështu, ngjitja është kështu. Ka ujë aty shpella e Pullumbasit? Ka. Ka, është në varësi të shiut. Nëse ka qenë një mot me shi, java me shi, domethënë, brenda ka shumë ujëra dhe bëhet baltë, kështu do të bësh shumë kujdes që mos rrëshkat, po nëse shumë se këtë periudhë që nuk ka pas shira, ajo është e fat. Po për shembull pak më larg Tiranës, çfarë do sugjeroje në destinacione të qytetit të tjera? Pak më larg Tiranës, pastaj kemi këto destinacionet e përmendit të Nivicës. Në Florën me këto pamjet, apo jo? Gjiri Brisanit, po. Tu jemi në gjirin e Brisanit, po. Edhe kjo është një gjirë shumë i bukur. Shumë i bukur. Ato që shikoni janë bunkerë që janë ndërtuar pranë gjirit, në rast sulmi, dhe më thënë. Janë bunkerë të mëdhej, ku futen topat kundër ajrorët brënda. Zetit, po. Ja, një nga këto bunkerët. Edhe kjo është një destinacion. Kjo është unë s'pe kuptoj gjirin e Brisanit. Kjo është Nori Kum, po të kalosh qafën e Ravenës, del nga krau tjetër. Dhe po të zbresës është gjiri Ariot ose gjiri Brisanit, i thonë. Është një gjithë shumë i bukur, është i virgjë. Sa shpesh kalojmë andej, bëjmë plazhë dhe ti thua, është në Oriku. Aksesohet kollaj, ajo zona ku keni bërë dhe ju vitë? Është 3 orë ngjitje. Ngjitja fillon nga kisha Marmirojt, për dalë një qafë të Ravenës dhe zbret nga krau tjetër. Është 3 orë, është mëse normale për të gjithë. Rrimi natë bëjmë camping aty, të nesmen, vizitojmë dhe shpellën e Dukgjonit, që është 1 orë nga gjiri, pastaj bëjmë dhe plazhe dhe mbas dite marim rrugën e fimit. Tani, Fation, ke një agent që i bën këto lëvizjet gjatë fundjavave, me që po të gjoj që bëni kampingje, pra ke destinacionet të ndryshme, fundjavë pas fundjave, për shumë këtë fundjavë, ku të gjenë? Kjo fundjavë fatikisht po e mendoj, pasi moti nuk është i përshtatëshëm, ndoshta mund të shkoj në malin e Krujës. Është një ngjitje rreth 2 orë. Edhe pse mund të jetë shi për shkak të edhe pse mund të jetë shi, shumë njerëz domethënë kërkojnë që të dalin në natyrë. Dhe mjafton të dalin, por nuk ka rëndësi moti.
pra fundjava në shtëpi, një çaj ngrohtë, jo. Jo, s'ka shanse për Fationin s'bëhet fjalë. Fationi edhe fundit, duke qenë se ke kaq shumë vite që bën aventura, udhëtime, ngjitesh, zbret gjithandaj, kush është gjëja më e veçantë që të ka bërë përshtypje në Shqipëri? Këto vendosje në top list, number one. Është çike vështirë kjo, domethënë, sepse Shqipëria e gjithë është e bukur, por një gjë që nëse do jemi tani në periudhën e dimrit, kam dëshirë malet me dëbor. Në periudhën e verës pastaj para pëlqej gatishmën e Karaburunit, që janë plazhet më të virgjër dhe më të paprekura në vendin tonë dhe që janë plazhet më të bukura. Si ato, domethënë, un kam brerur dhe botën, po plazh domethënë si ato Bregdet siç është e jugut nuk kam gjetur në vend tjetër. Atë shpresojmë ta kemi të aksesueshëm edhe mos aksesohet atje. Super, në fakt Fationi mund të rinim gjatë sepse eksperiencat e tij janë të pafundme dhe duket sikur i udhëton dhe ti kur ai tregon nga një ranë. Në vërtet. Kështu do t'i konsiderojmë se jo, Fation faleminderit që ishit me ne sot në ditën jonë, që zonja dhe zotrinj ju a dham alternativat. Ndoshta do ju pyesim prapë gjatë javës tjetër, edhe unë edhe Aulona po ku ishim, kështu që modi nuk është edhe aq i keq. Aulona, ti do të jesh në shtëpi? Po, zemra në shtëpi me një gotë çaj. Mirë. Bëu mirë që ti jesh në top form për javën tjetër. E disiplinuar në maksimum. Ma lër mua udhëtimin, se do të ftoj unë edhe për. Kështu që do të shihemi thënë në zonja dhe zotrin, duke ju uruar një fundjavë të bukur. Ju urojmë të kaloni sa më mirë me dashurinë tuaj. Ne takohemi thënë në orën 7 këtu ku jemi te kjo tavolina në ditën e jonë. Shihemi.